Mirëmbrëma. Juri Kim u morë sot sërish me Ilir Metën, ose më saktë mbylli një kapitull të rëndësishëm të konfliktit të tij me mazhorancën. Ajo vlerësoi maksimalisht ministrin e drejtësisë e tij Gjonaj dhe i sugjeroi se ai të vazhdonte rrugën e nisur. Gjonaj ndërkohë është e paditur në SPAK nga Ilir Meta, si antar e atij që ai e quan puç shteti për të marrë në kontroll gjykatën kushtetuese. Petrit Vasili nxitoi ta quante këtë mbrojtje amerikane ndaj ministrit si atentat ndaj reformës, por zakonisht amerikanët nuk bëjnë replikat e dyta dhe çështja për ta mund quhet e mbyllur. Nuk është hera e parë që Shtetet e Bashkuara kanë fitilin shkurtër me Metën dhe njerëzit e tij, sidomos te reforma në drejtësi. Ajsa krijohet ndonjëherë përshtypja se kjo është një mbështetje që i bëhet qeverisë. Por a është vërtet kështu? Për shembull, kryeministri ka hedhur prej disa ditësh në publik nismën e tij për një amnisti totale financiare. Edi Rama foli fort të shtunën në Kongres dhe la të kuptohet se ideja e tij është për një vit zero financiar. Pra ku do të legalizohet çdo qindark përveç atyre të krimit, të korrupsionit gjykatësve dhe të politikanëve. Do të çohet përpara me ose pa përkrajën e partnerëve ndërkombëtar. Por a do të mund të marrë një mbështetje për këtë nisëm të tillë si ajo që ai mori sot për Etil Gjonaj? Amerikanët, por jo vetëm kur vjen puna për të gjetur krimin, kanë vetëm një shprehje: follow the money, pra ndiq paran. A jemi ne kaq të aftë sa të bllokojmë çdo kanal në sistemin financiar për paratë e pista, sa të aplikojmë pa frikë një amnisti të tillë totale financiare? Dilemat janë shumëta, po aq dhe hezitimet. Në të shkuarën, qeveritë shqiptare kanë provuar të bëjnë amnisti fiskale si në vitin 2011, por ato rezultuan të dështuara, pasi as nuk ndalën evazioni fiskal dhe as kontrollin e aseteve të dyshimta. Ide të tilla kërkojnë një sistem tatimor të sofistikuar dhe thuajse perfekt, por ndryshe mund të rikthejnë kaose financiare, si ai viteve 90, ku asgjë nuk ishte nën kontroll. Edi Rama shpesh akuzohet nga kundërshtarët e tij se nuk ka shumë idenë e mbajtjes së llogarive të shtetit, se ka shtuar borxhin e jashtëm dhe të brendshëm, se PPP-t janë skema piramidale të fshehura, se ekonomia po rritet si një flus që mund të shpërthejë në kohë. E megjithatë, rritja ekonomike vazhdonte pas tërmetit. Industria e RealStory ka shënuar rekorde pozitive. Qeveria mori besimin nga donatorët e huaj në shifra marramense për rindërtimin pas tërmetit dhe tani Rama kërkon të bëjë dhe amnisti totale fiskale. Ka në gjithë këtë diçka që nuk shkon, apo qeveria ka zbuluar një Eldorado që ne nuk arrim ta shikojmë akoma? Për këtë do flasim sot. Sikle. Mirë se vini në RealStory, pa unë përkohë prezantoj ftuarit e mi, kam kënaqësinë të kem program zonjën Anila Denaj, Ministre Financave dhe Ekonomisë. Mirëmbrëma zonjë Ministre, faleminderit që jeni me mua sot. Besoj do kemi rast pasi Ministra e Financave nuk para dalin shpesh në emisione politike, po besoj kemi edhe tema të tjera përveç amnistisë, padyshim tema e rindërtimit, por dhe debati që unë deri diku e preka për atë ekonominë pozitive që shumë prej nesh nuk e shohin dot akoma. Gjithsesi ju falenderoj që jeni me mua sot. Falenderoj Mateo Spaun nga Universiteti Luaraz dhe kanë fakultetit ekonomik apo. Faleminderit që jeni me mua sot. Falenderoj Arben Shkodrën që është sot në cilësinë e sekretarit përgjithshëm të Bashkimit të Prodhuesve Shqiptar. Faleminderit Ben që me mua sot. Dhe si gjithmonë prej shumë vitesh tashmë sa herë kam debat me çështje ekonomike kam përkratim profesor Adrian Civitin, sot dekan i Fakultetit Ekonomisë pranë Universitetit Mesatar Shqiptar. Faleminderit zotë Civiti që jeni këtu. Në fakt, zakonisht unë kur kam politikan i vë përballë tyre sinkronën në të shkuarën për të njëjtën temë. Në fakt, gjatë researchit në bërë programin kam gjetur një sinkron tuajt për të njëjtën temë vitin 2011, atëherë kur ishte antari i Këshillit Mbikëqyrës Bankës së Shqipërisë, po do t'ju nxjerr pak më vonë për të parë diferencën midis kohëve. Kështu fizikisht, ndërsa s'ka diferencë. Fizikisht nuk jeni mirë. Gjithsesi të flasim pak fillimisht për amnistinë që ka propozuar kryeministri, për cilin nuk kemi shumë dieni akoma se çfarë do jetë, zonja ministre do na sqaroj, por ama dim çfarë ka qenë në të shkuarën. Ka qenë një ide që është hedhur fillimisht nga presidenti Recep Mejdani shumë vite më parë, gati 21 vjet më parë, është tentuar të aplikohet me 5-6 ligje në të shkuarën për arsye politike, por jo vetëm, kjo lloj amnistie apo falje ka dështuar. Të ndjekë materialin e përgatitur nga gazetari ynë Timi Samargjiu. Amnistia fiskale nuk është një termiri në diskursin politik dhe ekonomik të Shqipërisë. I pari që ka hedhur idenë e faljes të të gjitha detyrimeve dhe formalizimin e ekonomisë, ose thënë më thjesht, nisjen nga viti zero, ka qenë presidenti Recep Mejdani në vitin 1999.
Edhe pse i këmbguli në të nisëm, ajo nuk u mor parasysh nga qeveria e kohës, por kishte zëra të fuqishëm pro saj. Një prej tyre, Shkëlqim Cani, në atë kohë guvernatori i Bankës së Shqipërisë, i cili e mbështeti atë ide. Presidenti ka hedhur idenë e cila duhet të zbërthyer nga Ministrja e Financave dhe jo nga Banka e Shqipërisë, por si specialist unë përkrah këtë ide, duke e nënkuptuar amnistin fiskale siç është. Sipas meje nga debatet që janë bërë, ajo është keq interpretuar. Në të duhet theksuar se në çfarë date do të fillojë, çfarë periudhe kohore do të përfshihet të tjera. Gjithashtu mund të ketë një interpretim se do të falen paratë e fituara nga veprimtaritë kriminale, por këtu mund të saktësohet se përjashtohen fitimet nga pastrimi parave, droga e të tjera. Pra nuk është e thënë që një amnisti nuk kupton me do e mos që të gjitha, varet se çfarë dëshiron shteti që të falë. Sipas mendimit tim, në amnistin fiskale dominon ana pozitive, ndërkohë kërkohet edhe marrja e njësër masave për të zbatuar, si forcimi i rendit, lufta kundër korrupsionit dhe kontrabandës, ulja e taksave doganore. Pra bëhet fjalë për forcimin e shtetit, për zbutjen e disa shpenzimeve. Por kishte edhe zëra që ishin kundër, jo vetëm kësaj amnistie, por çfarë do amnistie që mund të bëjë në Shqipëri. Unë do të isha kundër çdo amnistie fiskale që mund të propozojë në Shqipëri, pavarësisht ngjyrave me të cilat ajo mund të paraqitet si alternativë për të thithur kapitalet financiare të fjetura brenda dhe jashtë vendit. Shqipëria nuk ka institucione financiare, bankare tatimore për të kontrolluar dhe evituar që amnistia fiskale të mos kthehet në një parajs të pastrimit të parave të kontrabandistëve, trafikantëve, krimit organizuar. Shqipëria ka institucionin e hetimit, prokurorin, mjaft të dobët dhe pa eksperiencë në hetimin e krimit ekonomik, pastrimin e parave dhe veprave të tjera penale që lidhen me fushën e financave dhe paran. Dhe duket se SPAO, i cili në atë kohë kur kishte bërë këtë deklarat, ishte në opozit, me ardhje në pushtet të Partisë Demokratike do duhej të ndryshonte mendim. Në vitin 2011, Sali Berisha propozoi amnistin fiskale. Janë të amnistuar të gjitha bizneset e paregjistruara, biznesi i vogël i paregjistruar i cili regjistrohet dhe paguan tarifën 3%. Falen sigurimet shoqërore për të punësuarit dhe vetë punësuarit, gjobat e vendosura para datës 31 dhjetor 2010. Ftoj opozitën dhe njëherë të votoj këtë ligj si një dëshmi e vullnetit për të shfrytzuar pushtetin që ka në interesin më të mirë të vendit. Dhe Edmond Spau, 9 vite pasi e kundërshtoi amnistin, e mbrojti me forcë atë nga pozita e kryetarit të Komisionit të Ekonomisë. Mos e ktheni në ligj fushate, sepse as ata nuk e duan ligj fushate. Vëllorja nuk flet për seanca dëgjimore, por flet për procedurat e shqyrtimit të projektligjeve në Kuvendin e Shqipërisë. Por në atë kohë ishte Partia Socialiste në opozit, ajo që e kundërshtoi këtë amnisti. Kjo qeveri nuk mund ta përdorë amnistin apo faljen si një mjet pagese në këmbim të votave. Kreu i Partisë Socialiste, kryetari i kësaj partie, zoti Edi Rama, ka urdhëruar votimin kundër amnistisë, sepse këtë ja diktoi kupola që ai udhëheq. Por pavarësisht kundërshtisë së opozitës dhe mungesës së numrave, qeveria kishte marrë masat dhe amnistin fiskale, e cila për të miratuar kërkonte 84 vota, e shndroi në një ligj falje, për të cilin mjaftonte shumica e thjeshtë. Dhe një ditë pas votimit, Ridvan Bode, ministri i kohës i Financave, me mburje deklaronte se ligji kishte marrë të gjitha masat që kjo amnisti të ishte e suksesshme. Ligji ka ofron gjithë garancitë e nevojshme që të jetë i suksesshëm dhe qytetarët kenë të gjitha përfitimet, të sigurojnë përfitimet e tyre pas një lloj pasojë juridike të mëvonshme. Por me kalimin e muajve, Ridvan Bode do duhej të pranonte se amnistia kishte dështuar, por për faj të opozitës. Mendoj që amnistia nisur nga situata në cilën u zhvillua nga mungesa e një konsensusi politik dhe një debati të fortë politik dhe nga kundërshtitë të shprehura të opozitës lidhur me këtë nismë, nuk arriti maksimalisht objektivin. Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste, i cili në atë kohë përgatitej për zgjedhjet vendore, të cilat do të hyjnë në histori për mënyrën se si shkuan, kishte një tjetër argument për dështimin e amnistisë. Amnistia fiskale dështoi sepse nuk u bë për biznesin shqiptar. Amnistia fiskale u bë për bizneset e pushtetit, vetëm programi ynë e garanton sipërmarrjen. E si për ironi, edhe Edi Rama, ashtu si Edmond Spau, eksaktësisht 9 vite pasi e kundërshtoi atë, tashmë do duhet ta mbrojë me forcë dhe të plotësoj të njëjtat kërkesa që ai vetë ka artikuluar kur ishte në opozitë.
Ky ishte materiali i plotë i përgatitur nga gazetari ynë Timi Samërgjiu. Zëra Ministre, në fakt, nëse i rikthehem pak edhe figurave politike që pam në atë material. Recep Mejdani sot është 75 vjeç. Ka festuar 75 vjetorin pak kohë më parë. Zoti Shkëlqim Cami jo vetëm është ish guvernatori i bankës, por është dhe ish ministri i Financave. Ridvan Bode, ish ministri i Financave, sot është në Këshillin Mbikëqyrës Bankës së Shqipërisë, aty ku ishte profesor Civici, sot nuk është më, por sot është profesor dhe dekan fakulteti. Gjunat ko keni qenë kohën e largë në thënë, keni qenë profesionin tonë përbashkët si gazetari, se kush me profilin e ekonomisë, sot jeni ministri i Financave. Pra, është një ide shumë e vjetër, kanë kaluar shumë epoka, kanë kaluar, pam shumë personazhe të shkuarës. Dhe prap ideja kthehet deri kthehet ama me të njëjtat shqetësime. Jemi sërish përpara një viti elektoral që na pret, me dilema të forta për temi paratë dhe cilësinë e tyre, pra paratë e pista, për cilat ka disa nisma edhe vetë qeveria, por që ka shumë dilema dhe shoqëria. Pse jeni rikthyer kësaj nisme sot dhe çfarë ndryshon nga e shkuara? Në fakt, janë 7 ligje në harkun kohor prej 2006-2017 që janë qarkulluar dhe janë hedhur për biznesin për të konsideruar si amnisti. Në fakt, asnjëra prej tyre nuk ka qenë amnisti. Përpjekja e vetme për amnisti ka qenë vitin 2011, referenca e secilës u bë në sinkronin tuaj. Dhe nëse do i kthehemi një pyetje fondamentale pse dështoj, për te gjithë diskutimit dhe debatit të konsensit politik, një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm teknik është mos shoqërimi i saj me një amnisti dhe penale. Dhe ishte vetëm një ligj i thjeshtë. Në fjalën e tij zoti kryeministër përmendi shumë qartë të dy komponentët. Komponentin dhe penal, pra ligji nuk do të jetë vetëm një ligj i thjeshtë, që do të prekë vetëm pjesën e biznesit, por do të jetë patjetër një diskutim që do të hapi nene të caktuar në kodin penal, pasi të dyja bashkë do të adresohen dhe për herë të parë, ky adresim do të jetë i plotë. Flasim në kontekstin rregullator të kuadrit ligjor. Nëse flasim për elementin kohë dhe pse tani, nuk do ta lidhja as pak me fushatën elektorale, me vitin zgjedhor, nuk lidhet. Lidhet me një objektiv për të filluar, siç e thatë dhe ju, siç e ka thënë zoti kryeministër, një vit zero për të lënë mbrapa një plagë informalitetit dhe evazionit 30 vjeçar. Kjo është një përpjekje e të gjithë qeverive për të luftuar informalitetin, evazionin, secili në format dhe në kohë të caktuara me instrumenta të caktuar. Në qoftë se flasim për vitet e fundit, për 7 vitet e fundit, përpjekjet e 2015-s së zotit Ahmetaj, përpjekjet e vitit kaluar për të luftuar informalitetin, janë përpjekjet e cilat dhe përpjekjet e ministrave të tjerë më përpara, janë përpjekjet e cilat nuk kanë krijuar një efektivitet të plotë, pasi kanë synuar informalitetin, po jo evazionin. Dhe pasqyrat financiare në një aspekt, por jo vetëm, sepse këto prekin vetëm biznesin. Ne kemi një grup shumë të madh, grupin e individëve, të cilët duke siguruar të ardhurat e tyre, qoftë në vendin tonë, por dhe jashtë, në të dyja formatet, qoftë në vendin tonë dhe jashtë, kanë krijuar të ardhurat të cilat nuk janë siguruar në një format standarde formale, të cilat do të kalojnë nëpërmjet sektorit bankar. Kemi informalitetin ngri në punësim në Shqipëri, kemi të njëjtën gjë në vendet e tjera, sidomos për imigracionit. Sidomos Greqia, ku deri pak vite më parë shqiptarët punonin dhe pa letra dhe paratë e tyre i mbanin oni as tok ose i sillnin. Dhe vinin me autobus ose vinin në forma të tjera. Këto nuk mund të qarkullonin sektorin financiar, bankar, dhe kjo krijon edhe një parakusht të paras kesh në ekonomi, e cila është më tepër se sa do duhet të ishte për të adresuar dhe masa në vijim pas kësaj amnistie për të ulur ekonominë e keshit në Shqipëri. Por për të mos shkuar atje dhe për të ngelur të amnistia fiskale. Ajo është rëndësishme, ajo pjesa... Sigurisht, po është komplementare. Ne flasim për një amnisti, për të filluar një vit zero, në mënyrë që të adresojmë një plagë ekonomike dhe shoqërore të Shqipërisë, dhe për të vendosur në perspektivë disa elementë të cilët u përmendën pak më parë, që kanë të bëjnë me
e tha zoti Cani, shënova, forcimin e shtetit dhe të administratës. Sepse vitit 0 presupozon që në dita e parë vitit 0 është falja, dita e dytë është fillimi i kontrollit. Pra nga ai moment nuk falet më asgjë tjetër apo jo? Eksakt. Dhe këtu jemi. Çfarë do të thotë në përpjekjet tona jo vetëm ligjore, por edhe me instrumentat të tjerë të cilët unë do t'i përmend, nëse më jepni pak kohë, konteksti dhe besimi i forcimit të shtetit dhe i administrimit. Së pari, ne flasim për një përpjekje për të parë një kuadër ligjor i cili prej kohësh është duke ndjekur kapitujt e negocimit me kuadrin ligjor të BE-s. Ministrja e Financave dhe Ekonomisë ka 14 kapituj që negocion. Midis tyre një pjesë shumë të rëndësishme të taksimit, taksimin e dyfisht, element shumë të rëndësishëm, të cilët jo më larg se sa janari i këtij viti në Parlamentin Shqiptar u aprovua ligji i komunikimit automatik të informacionit, si një paketë shumë e rëndësishme e vendosur edhe në perspektivën e forcimit të rregullave të lojës dhe të institucioneve, në të cilin 116 administrata tatimore informacionin do të komunikojnë në mënyrë automatike do kryqëzohet informacioni. Dhe në mbështetje dhe të OECD-s, këtë mbështetje kemi marrë jo vetëm nëpërmjet kuadrit ligjor dhe të marrëveshjes që kemi firmosur në maj të vitit kaluar, por edhe me asistencë teknike që OECD-ja po na jep për të ngritur të gjithë kapacitetet e brendshme dhe të 4 artikujt brenda këtij kuadri rregullator që thash pak më parë, ne mendojmë që brenda shtatorit jemi gati që administrata jonë tatimore brenda këtij ligji të komunikojmë me gjithë administratat tjera në të njëjtin format për këmbim informacioni. Nuk është i vetmi. Janë 5 ligje të manivalit që kaluan vitin e kaluar, të cilat sigurisht do të forcojnë edhe në praktik të gjithë përpjekjen për të luftuar parandalimin e luftës për pastrimin e parave. Sigurisht, të gjithë ne ndajmë lajmin jo shumë të mirë për biznesin, për sistemin bankar të vendosis në monitorim të shtuar para disa javësh nga FATF-ja, por më lejoni theksoj, unë kam theksuar në daljen time në konferencë për shtyp, ajo nuk u shoqërua vetëm me një element vlerësimi, u shoqërua me një plan masash dhe me një asistencë teknike të marrë prej tyre. Dhe gjatë gjithë të viti, ata do na shoqërojnë dhe në implementimin e të gjithë sistemeve për të rritur sigurinë e informacionit, por dhe për dal nga lista gri. E thënë ndryshe. Ndërkohë, ka element administratës tatimore që nuk janë gati, po nuk janë. Do të fillojmë që nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Dhe unë nuk mundem të them që sot neve kemi një administrat e cila do t'i korespondoj në mënyrë të menjëhershme nesër, pra ditës së nesërme, në mënyrë kalendarike, të gjithë kësaj nevoje për të bërë një kontroll efektiv, sidomos të pasqyra financiare, sepse pjesa e inspektimit është një pjesë që për mua është post, nuk është prioritare. Zëri Ministrës, besoj që ka shumë aspekte për cilët kolegët tu do të kenë kanë dilemat e tyre. Po unë do bëj një pyetje që ka më shumë sfond politik. Dhe ndoshta është çik pyetje e vështirë. Mazhoranca juaj është akuzuar në vitet e fundit dhe kanë treguar dhe faktut, me thënë vërtetën që vendi, së mos pas vitit 2014, ju la thuajse i lirë një ekonomie informale si që ishte ajo e kanabizimit. Dhe sigurisht temi ekonomia e kanabizimit ka elementet e saj kriminal që lidhen kryesisht me trafikimin e saj, pra me shitjen e saj, por ka dhe një element që është prodhimi dhe të prodhimin, me thënë vërtetën, mund t'jem përzjerë dhe shumë veta thjesht për arsyet ekonomike, temi për shkak të fitimit lartë që ajo sillte korreve të shpeshta 3-4 herë, ekonomia bujësore e braktisi temi për prodhimin vendas, ndoshta Beni mund na ndihmojë të ndërtim nëse ka rënë apo jo, po besoj që ka rënë sektori i prodhimit bujësor në vend në 3-4 vitet e fundit. Dhe sigurisht kjo ka krijuar një sasi të madhe keshi vërdall, që ne e ndjejmë të gjithë. Banka e Shqipërisë, mos gaboj që para 2 vitesh foli për sasira keshi të cilat ende ajo nuk i gjende shpjegim se nga kanë ardhur, por shpjegimi logjik, pastaj ju mund ma kundërshtoni është që mund të ketë ardhur nga kjo ekonomi. A jeni koshient që kjo lloj amnistie, ky vit 0 që ju propozoni, themi mund të etiketohet si një farë
legalizimi që ju po kërkoni të bëni parave që kanë ardhur nga kjo ekonomisht në thelbësh kriminale sot? Që keshën e ekonomi dhe që qarkullon jashtë sektorit bankar ekziston, kjo është fakt. Asnjëri nuk e mohon. Që ne të pretendojmë që nuk mund të gjurmojmë burimin e këtij informacioni, unë jam e bindur që ne mundemi ta evidentojmë nga vjen burimi i informacionit me kryqëzim e informacionesh nëpërmjet shumë strukturave, duke filluar nga sektori bankar, te drejtoritë e përgjithshme të pastrimit parave. Jam dakord që unë besoj te kjo çështja që unë besoj elementet kriminal, le të themi, ju do arrini ti pezulloni. Por në thelb, fshatarët që kanë mbjell kanabisin, ku diun nga bubshi dhe deri në den kultur, dhe që kanë përfituar temi në rol dytësor apo tretësor në këtë industri, dhe që në temi nuk kanë lidhje kriminale, pra nuk provojnë që janë lidhur me krimin, kanë temi formuar një lloj sasi e parash kesh. Këta besoj do t'jenë okej që këto të parat i fusin në sistem bankar. Para duhet vërtetojmë një herë këtë fakt. Përpjekja për të luftuar parat që vinë nga organizata kriminale dhe që realizojnë të ardhurën nëpërmjet rrugëve të paligjshme, është një përpjekje e cila ka filluar tashmë. Neve nuk po diskutojmë amnistin përpara shpalljes së luftës ndaj këtij fronti. Dhe ky sot është fakt. Është OFL-ja. Dhe është OFL-ja si një instrument i përkohshëm për të vazhduar më tej në mënyrë të qëndrueshme me gjithë institucionet e tjera brenda të gjithë institucioneve të krijuara dhe në kuadër të reformës në drejtësi. Çështja që shtrohet është kur të vendoset që kjo amnesti ka një afat të caktuar kohe, sa do të jetë ky afat i caktuar sigurisht. Ky afat nuk mund të jetë i gjatë, sikurse dhe lançimi i kësaj pakete nuk do të jetë i vonuar. Ne jemi duke diskutuar në diskutime teknike edhe me ekspertë të huaj ndërkombëtar. Por, shumë e rëndësishme është që të mendohet si një proces i cili i shoqëruar dhe me amnistin penale do të jetë një moment final i përpjekjes për të lejuar dhe toleruar situata të cilat në të shkuarën janë realizuar në mënyrë të lishme në një farë mënyre, por jo të deklaruara 100%. Pjesa e palishme është duke adresuar në forma të tjera, në kryqëzim e informacioni nga struktura të cilat janë edhe speciale brenda strukturës OFL-s, por edhe të ndërtuara me struktura tjera. Do ketë një limit se si parash se mund vi për shembull një bari nga Tepe Elena dhe thotë kam 1 milion euro. Kur unë përmenda faktin që... Dhe pse përmenda bariun, sepse mbaj mend në kohën e shtrëngimit fiskal në Greqi, në kohën e krizës, mbaj mend televizionin grek që shkonin në fshatet e Kretës dhe intervistonin një bar i cili i kishin kapur rreth 1.3 milion euro, dhe ai thoshte nuk e di, ja kapën, po ti nga i ke gjetur këto para, po nuk di çfarë them tha. Pra ideja është pra si do ketë një limit, do ketë një apo do jetë thjesht se kjo është gjëja që nuk kuptohet nga njerëzit ose që mund të keq kuptohet. Nesër pas nesër. Nuk duhet të flas për limite, duhet të flasim për kontekstin nga vjen burimi i të ardhurave. Dhe burimi i të ardhurave vërtetohet. Mund të vërtetohet. Dhe për këtë arsye, në mënyra se si do deklarohet qoftë nga individët, të cilët do deklarojnë këtë burim të ardhurash nga disa vite në emigracion, me deklarimin e të ardhurave në vendin ku ato do deklarojnë, ka një kryqëzim informacioni që është mesatarisht i mundshëm për të marrë. Dhe nëse kjo nuk koordinon me 1 milion euro që ka sjell bariu, sigurisht që nuk mund të kalojë në një sistem dhe të deklarohet një sistem i siguruar ose një ardhur siguruar nëpërmjet një pune të ndershme, por jo formale. Kjo do të ndahet në mënyrë shumë të qartë në draftin që do të merrni, por synimi i kësaj amnistie nuk është të amnistoj të gjithë paran kesh që është në ekonomi. Këtë më duhet ta theksoj dhe ta ritheksoj. Përpjekja për të diferencuar midis të ardhura nëpërmjet rrugëve jo formale, por të lishme, me punë të ndershme, por jo formale, është aspekti amnistisë. Të gjithë rrugët e tjera, të cilat janë realizuar nëpërmjet punëve të ndershme,
nëpërmjet krimit të organizuar, nëpërmjet mërimtarive të ju përmendët pak më parë, nuk janë pjesë e amnistisë. Dhe do të luftohen me të njëjtat instrumente që kanë nisur të luftohen. Kriteret do të përcaktohen dhe instrumentet si do të kontrollohen të ardhurat dhe deklarimi i tyre, sigurisht do të kalojnë në të gjithë filtrat, qoftë të organizatave që ngrihen në këtë drejtim, ashtu dhe të kryqëzimit të informacionit që do të. Çfarë ndodh? Se unë kam kuriozitet njerëzor dhe besoj bëj pyetje që edhe njerëzit i bëjnë tani që shohin programin. Pra, çfarë ndodh nëse dikush vjen dhe thot kam këto 100.000 euro dhe dua t'i fus në bankë dhe i kontrollohet burimi. Dhe nëse burimi i themi nuk merr okejin, çfarë ndodh me këto para? Që ky njeriu vjen dhe i deklaron, i sekuestrohet? Sigurisht që ai do të kalojë në analiza tjera të realizimit të këtij informacioni dhe nëse do të vërtetohet që këto të ardhura janë nga veprimtaritë paligjshme, do të sekuestrohet. Por kjo nuk do të jetë hapi parë. Hapi parë do të jetë vlerësimi i të gjithë deklarimit që ai ka bërë sipas deklarimit të punës, qoftë në Shqipëri apo jashtë, dhe të një mesatarizimi të atyre viteve pune me të ardhurat që ai ka marrë në të çdo vend që ai ka deklaruar që ka punuar. Dhe ajo që po ndodh dhe ma folën është, ju e shikoni, dërgohet një formular me deklarime. Pastaj merret dhe kryqëzohet informacioni. Kryqëzimi i informacionit për ato që deklarohen dhe ato asete që verifikohen, nëse nuk koordinohen, sigurisht krijojnë parakushtin bazë për të vërtetuar që kjo e ardhur nuk ka qenë mjaftueshme për të siguruar këtë aset. Dhe në këto kushte fillon gjithë procesi që ligji e ka të paracaktuar dhe me instrumentat duke filluar nga sekuestrimi deri më pas duke vazhduar me instrumentat e konfiskimit. Ky ligj është duke u ekzekutuar ndërkohë që ne flasim. Dhe ne e kemi nisur me këtë ligj një herë betejën ndaj kësaj pjese të ekonomisë kesh, që është një ekonomi e cila duhet të adresuar me një betejë të ashpër, jo vetëm për të parë se kush i ka siguruar këto para, por dhe për të luftuar që mos ketë mundësi të vijojmë më tej. Ndërkohë, mos të harrojmë që gjithë pjesa tjetër e ekonomisë, ajo që qarkullon një pjesë kesh për arsye dhe të mentalitetit, ose dhe jo vetëm, por dhe të arsyeve të informalitetit, ai biznes i cili asetet i ka të nënvlerësuara dhe për të krijuar një evazion dhe për të krijuar një marsh fitimi, sepse kjo ka qenë një mënyrë dhe për të mbijetuar në treg ku konkurshmëria në fakt duhet të jetë diku tjetër dhe jo tek evazioni. Dhe për disa vite e siguruar me spalve mund të ketë gjetur, le themi, vend, nuk mund vazhdojmë më tej. Pse? Sepse e para për kompanit, më lejoni ta theksoj këtë, kompanit janë të parët biznese, janë të parët të interesuar për të krijuar një pasqyrë financiare të shëndetshme, e cila do t'i sigurojë drejt zhvillimit të tyre në kontekst të governance, aksesin në financë, sepse sektori financiar sot, bankar, prej 1 janari 2018, nuk financon kredi nëse ju deklaroni pasqyra financiare për te atyre fiskale. Dhe jemi të bindur që ka një discrepancy ose një diferencë të caktuar që asnjëri nga ne nuk e mat dot, po sektori bankar është i bindur dhe e ka të matshme nga ato që shikon për ditë. Dhe fundit, ne duhet mendojmë që për 2-3 vjet ne duhet të zhvillojmë tregjet e kapitalit, të cilët një element shumë i rëndësishëm është edhe faktori i doing business që na uli në 18 pikë në këtë vit, vetëm për një element që ne s'kishim 10 kompani të listuara në bursën shqiptare. Dhe bizneset, për te nevojës për likuditet që mund të marrin o mos të marrin nga bankat, ka nevojë që të shkojnë në bursë me një pasqyrë financiare të shëndetshme dhe reale. Kjo bursës meriton një emision vete se ka 30 vete që në është bërë si fantazëm dhe se kuptoj pse vetëm Shqipëria nuk e ka një tillë. Po besoj që meriton një emision vete. Reformat, amnistia fiskale hyn nga ato reforma strukturore që janë nga reformat më të vështira dhe më të gjëra. Dhe është normale që përgjithsisht sukses në amnistit fiskale kanë pasur dhe vazhdojnë të kenë vendet që janë të konsoliduara, të zhvilluara dhe kanë dhe gjithë institucionet përkatëse. Unë e kuptoj dhe vështirësinë që kemi pasur ne edhe në vitin 2011 dhe më përpara për të bërë një reformë të plot, një amnisti fiskale. Shpesh herë është bërë ose e reduktuar ose ka përfunduar në falje fiskale. Po ne filluam të diskutojmë sot për detajet, ndërkohë që më interes do ishte edhe me ministrin të konsumonim objektivin dhe qëllimin kryesor të amnistisë fiskale. Nga eksperienca ndërkombëtare dhe nga mënyra si zhvillohen, përgjithsisht janë 4 situata ose 4 objektive të mëdha kur ndërmerret një amnisti fiskale. I pari ka të bëjë me faktin e bindjes
dhe faktit që ka një vend, një qeveri ose një parlament, që paralelisht me sektorin formal, ka dhe një sektor informal shumë të zhvilluar paralel. Për shumë rasti i Italisë në kohën e kryeministrit Berlusconi, kur bëri në 2010-ën, nëse s'ka bëj një reformë në amnisti fiskale shumë të madhe, tha që paralelisht me sektorin legal, ne kemi mbi 1.000 miliard euro në sektorin informal që qarkullojnë në ekonominë dhe në financët italiane. Pra praktikisht kemi dy Itali, një Itali formale dhe një Itali informale. Dhe ky ishte objektivi kryesor i amnistisë fiskale që shpalli dhe realizoi. Pra ta eliminojmë këtë sepse as politika nuk bëjmë dot, i bëjmë për gjysmën, as fenomenet që ndodhin në ekonominë nëntoksore nuk e kuptojmë, dhe ky ishte një nga qëllimet. Ka një qëllim tjetër që e bën një grup vendesh të tjera të cilat synojnë që nëpërmjet amnistisë të shtojnë të ardhurat fiskale dhe të ardhurat buxhetore. Sepse duke qenë shumë kapitale, asete, sektor, aktivitete jashtë fiskalizimit, natyrisht që mundësia e mbledhjes të ardhurave reduktohet. Dhe kur vendet kanë nevojë edhe për të mbushur buxhetin, edhe për shtuar të ardhurat tyre fiskale, ndërmarrin një amnisti fiskale që të fusin sa më shumë kapitale, sektor, aktivitete në sektorin informal për të krijuar mundësi për të shtuar të ardhurat. Ky është rasti i dytë si objektiv madhor. Rasti i tretë që ka vende që kanë bërë, këtë rastin e dytë ishte Greqia, rasti pik që e bëri për këtë qëllim. Ka një objektiv të tretë madhor, që është objektivi i revolucioneve fiskale. Kur një vend vendos të bëjë një transformim shumë të rëndësishëm fiskal, atëherë kërkon që ta nisin nga një situatë zero të pastruar. Dhe amnistia fiskale e bën pikërisht në funksion të këtij revolucioni, po themi, ose mini revolucioni fiskal. Dhe natyrisht ka dhe vende si Belgjika ose vende tjera që kanë aplikuar këto lloj amnistisë fiskale me këtë qëllim kryesor. Dhe qëllimi i katërt është kur vendet përgatiten për të bërë disa reforma të rëndësishme për punësimin, për rritjen ekonomike dhe ka nevojë që vendet të injektohen më shumë para si financime dhe duke i bërë legale, këto lloj mund të futen në ekonomi si investime. Ju keni një ide cili mund të jetë një nga këto katër raste ynë apo do t'ja bëni pyetje ministrit? Jo, unë mendoj që është rasti i parë, që ne jemi bindur dhe kemi krijuar bindjen që në Shqipëri ka shumë para paralele të padeklaruara brenda. Po kjo është bindje e vjetër them, nuk është se ose jashtë. Dhe po kërkojmë që ka një Shqipëri informale ne e dim. Po pra, tash Shqipëria informale po ecën paralel me Shqipërinë informale, po një moment duhet një vendim politik dhe këto janë nga vendimet politike më të rëndësishme që merr një qeveri ose një kryeminist, natyrisht në bashkëpunim me opozitën, sepse pa konsensus politik, këto lloj amnistisë fiskale kthehen në bombë me sahat, sepse marrin drejtim kundër. Nëse ti nuk ke një konsensus politik, ti mund ta bësh sot amnistin, vjen tjetër një qeveri dhe gjithë ata që janë amnistuar i konsideron shkelës, i dënon, i bë. Kështu që para se të vim në detaje teknike, ose në gjithë to elementet që natyrisht i interesojnë gjithkujt, mirë është të precizojmë pse në këtë moment dhe kush është objektivi i gjerë që duhet realizuar kjo amnisti. Mbasi përcaktohet kjo, fillojmë me radhë pastaj edhe në gjithë shkallët dhe masat si do të realizojmë. Dhe ajo që u përmend këtu, që thuhet day after, domethënë amnistia fiskale pikën më delikate e ka ditën e nesërme, sepse nëse ditën e nesërme gjithë sistemi fiskal, tatimor, administrata, ligjet nuk funksionojnë në mënyrë më perfekte se sa kanë qenë deri një ditë përpara, amnistia fiskale nuk jep efekte, bile mund të bëjë efekte të kundërta. Shumë njerëz që kanë qenë të rregullt deri tani, duke menduar që po mirë, nëse ne bëjmë her pas here amnisti fiskale, po bëjmë dhe unë informal, se do vim 3-4 vite të bëjmë një amnisti fiskale tjetër. Do na falen prapë më kafe. Shumë vende të tjera që i kanë bërë në vazhdimsi amnistit fiskale janë kthyer në efekt kundërt financiar me atë që shpresonin. Prandaj quhet që këto bëhen me atë goditje finale, domethënë bëhet një herë, bëhet në të gjithë aspektet, por për ta mbyllur do thoya që pika më kyçe është performanca e pjesës ligjore dhe pjesës administrative të gjithë sistemit fiskal që të nesërmen jo thjesht po të kapa ose do të dënoj, po ta eliminosh në embrion si fenomen që mund të ndodhi. Mateo, skepticizmi yt se të pash je skeptik, po lidhet me çfarë? Jam sepse në fakt para se sa të bëhet një amnisti fiskale, unë do të thojë që moralisht ka një problem të vogël. Se amnistia fiskale nuk kupton që po ju themi qytetarëve që paguajnë taksa, ju keni qenë jo të zgjuar, ju keni qenë budallënj.
Pra nuk ka incentiva për ne të rregull. Kurse ata që nuk kanë paguar taksa, ata janë treguar të zgjuar sepse tani nuk do paguajmë tatimin mbi fitimin 15%, por do ta paguajnë 3%. Nuk do paguajnë më taksa mbi të ardhurat personale deri 23%, por do ta paguajnë 3%. E kështu nuk do paguajnë taksën kur shitet shtëpia 15%, por do ta paguajnë 3%. Sepse në fakt kjo është një tjetër, kjo është aktuale sot. Është një mas paralele, nuk është pjesë e kësaj gjë, por është mas paralele. Po edhe kjo ka dilemë që vjen nesër qeveri tjetër dhe thotë pagove 3%, atëherë intereson fare dhe pagosh 12% se paguar atëherë. Prandaj duhet konsensusi politik. Sakt, pak përpara pse nuk funksionoi. Ishte një element i parë që ishte konsensusi politik që mungonte dhe nuk e di, po kam përshtypjen që edhe kësaj radhe nuk do jetë duke marrë parasysh politikën shqiptare. Po përtek kësaj, një tjetër arsye mungonte faktikisht dhe praktikisht, pse s'ka edhe nëse e japin s'kan si e japin, në çdo rast pasi ka parlament. Nëse përtek kësaj ka parlament, por nuk është parlament përfaqësues politik, themi që kemi disa opozitra, le të themi kështu. Nga ana tjetër, ka një gjë përse nuk funksionon në vende si Shqipëria, me këtë sistem tatimor, doganor dhe me këtë cilësi administratë, që si përmarrësi, ose emigranti, ose kushdo person tjetër, në momentin kur ka përshtypjen që the day after, pra ditën më pas, nuk do ndryshoj asgjë nga ç'ishte përpara, dhe se me amnisti nuk do ndryshoj asgjë në raport me të kaluarën, atëherë pse unë këto para duhet i deklaroj? Në fund të fundit, deri më sot në Shqipëri, sa mira banesa, 10 mira janë ndërtuar, apartamente, sa makina janë bler, pa deklaruar parat. Ti në këtë qytet sot ke kush e di sa pallate që i bëjnë firma që nuk dihet se ku i kanë gjetur parat. E kështu me radhë. Pra, dhe sot nuk kemi amnisti. Dhe çka ka ndodhur asgjë. Pra, e gjithë çështja është që përpara se sa ne të fillojmë një amnisti, duhet të kemi administrat të mirë, pra në tatime, në dogana, në gjitha institucionet e tjera. Pra, nuk duhet të ngjaj një kulluese makaronash, ku del ujë nga gjitha anët, pra duhet mbyllur ato vrimat, duhet ndërtuar mirë institucioni, duhet forcuar dhe pastaj jemi gati për të vendosur një amnisti me rregulla të qarta. Dhe ditën më pas janë gjitha institucionet, vetëm ata tatimore doganore, por edhe të drejtësisë që të jenë gati. Sepse nëse kjo gjë dhe deri më sot nuk ka ndodhur dhe deri më tani edhe në këtë rast, unë nuk kam parë një veprimtari të tillë, përndryshe është thjesht një, le të themi kështu, një amnisti e radhës që ndihmon miqt dhe penalizon të ndershëm. Dalim të akuzë e amnistisë elektorale, pra që bëhet për selektive. Dhe selektive, pra mund ta quajmë si duam, por çështja është një pjesë përfiton dhe normalisht janë ata që nuk kanë qenë, le të themi kështu, në favor të mirës publike përpara, por i kanë përfituar parat në mënyrë dyshime. Por jemi pak duke spekuluar, më lejoni ta them, me faktin që administrata, unë duhet shikoj të ardhmen, të shkuarën e vlerësuam dhe e vlerësuam në çfarë aspekti? E vlerësuam në aspektin që nuk kemi bërë amnisti, se nuk kemi arritur as konsensus, as ligjin e plot. Por jemi të gjithë të ndërgjegjshëm që ky problem ekziston në Shqipëri. Tani, në këtë moment ne duhet të vendosim, do ecim përpara të pranojmë që kjo ekziston si plag, ndërkohë çfarë po ndodh në rajon dhe në botë. Të gjithë kanë ecur përpara në disa aspekte. Më lejoni të them vetëm një tregues. 27.3% e kemi në totalin e të ardhurave të buxhetit të shtetit në raport me GDP-n. Në gjithë rajonin jemi më pak. Është 33 mesatare. Ndonë se taksat janë dhe më të larta se rajoni. Do ta diskutonim atë, sepse po të shikosh për individët është një normë efektive e ulët 31% me taksën progresive, po ai është emision tjetër. Ndërkohë, po flasim vetëm për 27%, ndërkohë që vendet e rajonit e kanë mesatare 30 deri në 32%. Dhe kjo sigurisht është më e madhe se sa 25.3% që para 2013. Edhe rekomandimi FMN. Po pra, janë rritur të ardhurat, po prap? Në këtë pikë ne do të diskutonim faktin që në disa vite, ne kemi 4 vite, ka qenë mesatare, ka qenë 25.3 për para 2013. Sot është 27.3%. Por taksa, norma efektive e taksimit për individet është ulur me 31.5%. Dhe ndërkohë, për të gjithë individët, nga 2014-2019, 25 miliard lek janë tek qytetarët, nuk janë tek buxheti i shtetit. Por edhe një herë, kjo është ndoshta çështja e një diskutimi tjetër. Por t'i kthehemi argumentit pse, dhe por t'i kthyer edhe te administrata, e para fillojmë nga konteksti i të ardhurave. Janë këto të ardhura representative ose të përfaqësuara për Shqipërinë, kur rajoni Marrë Maqedoninë e Veriut me të njëjtat kushte si ne i ka më të larta. Ne kemi filluar vjet në muajin tetor një punë me FMN-n.
në një kuadër strategjie afatmesme për të rishikuar të gjithë aspektin të mirë administrimit fiskal dhe të politikave fiskale. Ky dokument është punuar në muajin tetor-nëntor me ekipin tonë dhe me ekimin e FMN-s. Dhe brenda muajit prill, gjithë rishikimi i politikave në mirë administrim dhe i politikave fiskale do të vinë në një format pakete fiskale e cilat do të jetë afatmesme, që të eliminojmë dhe këto barrierat e ndryshimeve vjetore. Por, kjo do të synonte, sipas materialit që është punuar me FMN-n, të paktën 3% rritje të këtij treguesi. Pra nga 27.3 të shkonim në 30.3. Ky është një element. Ky është një element i cili është nisur në tetor-nëntor, nuk është nisur sot. Është nisur në atë moment kur nga ky 3%, 2% është vetëm një administrimi fiskal, me instrumenta për të forcuar administratën tatimore në funksion të atij argumente që ju dhat. Së dyti, çfarë është nisur vjet në korrik? Ligji i fiskalizimit. Pra, është nisur një ligj i cili në 2021 synon që çdo invoice, çdo faturë do jetë elektronike. Qoftë ato që janë në marrëdhënie biznes me klient, biznes me biznes dhe biznes me qeveri. Dhe ne nuk do kemi vetëm një nga këto tre komponent, siç mund ta ketë pas Kroacia në fillim. Do kemi të treja. Dhe kemi filluar me ligjin, i cili fillon zbatimin në shtator për biznes me customer, me klientin, me klientët e mëdhenj, për të vazhduar pastaj me biznes, i cili nuk kupton që çdo transakcion do ketë një diferencim midis është paguar cash apo është paguar nëpërmjet sistemit bankar. Pra do ketë një vendesë të shtuar dhe më e rëndësishmja, administrata tatimore do ta ketë në real time, në çdo sekond që do të hyjë në sistem, do shikoj ku është produkti dhe ku po shitet. Për të shtuar elementin e tretë që ne kemi filluar të implementojmë në kontekstin teknik, pastaj për të anoncuar. Track and trace është një modul, një software i cili për të gjithë mallrat e akcizës, duke filluar nga ky vit, do të ndiqen që në momentin e hyrjes në dogan, në çdo dyqan që shiten, në çdo subjekt që tregtohen, për të gjurmuar informacionin në mënyrë që kur të fillojë dita e parë mbas vitit 0, të kemi mundësi që informacioni që vjen nga administrata tatimore, doganore dhe gjithë sistemet të kryqëzohet dhe të kemi mundësi që administrata nëpërmjet këtyre instrumentave të administrimit fiskal të jetë më e fortë. Pra unë jam dakord. Unë e thash në momentin e parë tash vetë që unë sot nuk jam e kënaqur me mënyrën si administrata funksionon, por kjo nuk do të thotë që administrata do ri këtu. Dhe të dyja këto përpjekje janë për një administratë më të mirë. Vetëm unë kam një dilemë time, unë do doja shumë, besoj të gjithë njerëzit që kanë jetuar jashtë e dinë që këto gjëra është ajo që thuhet pse gjërat shkojnë mirë, jashtë çdo gjë është në vendin e vet. Dhe ju po thoni që kjo gjë do ndodhet edhe tek ne pra. Po unë për shembull, unë isha para 3 javësh në një bankë private dhe tentova lidhje me llogarinë time bankare, pagesën e faturës së UKT-s të një apartamenti të vogël që kam në Vlorë. UKT-ja në Tiranë, më fal, ujësjellësin e Vlorës. Pra, ujësjellësi i Tiranës e bën, ujësjellësi i Vlorës nuk e bën dot. Pra, dhe ju thoni që gjithë kjo gjë do ndryshojë dhe ne do jemi gati në pak muaj, kjo duket pak nuk mund të krahasojmë, jo, nuk jam dakord, sepse nuk mund të krahasojmë një proces të një shërbimi utilitar i cili ndodh në një bashki të caktuar me gjithë projektin e fiskalizimit apo projektin e drejtës. Do bëhet kaq shpejt. Po ne e kemi ligj, e kemi detyrim ligjor. Ligji ka kaluar, i ka të përcaktuar afatet. Dhe është një obligim për administratën. Thash pak më parë, kemi strategjinë afatmesme, e cila e ka të përcaktuar dhe kush janë masat. Pra ne nuk po e nisim sot që po fillojmë të analizojmë kush do jenë masat. Ne masat i kemi të analizuara bashkë me FMN-n në muajin tetor-nëntor. Fiskalizimin e kemi si ligj dhe sigurisht kjo nuk është e mjaftueshme, por nuk mund të nënvlerësohet. Kam një element që bën falë, vetëm një element. Kur flitet për amnistinë fiskale, biznesi duhet të jetë më i kënaqur nga amnistia. Ka një fjalë, prandaj për benin po ashtu, ka një fjalë çelës. Përveç kuptimit që nga greqista i vetë, do me thënë amnisti, mbyllje sysh, falje, neglizhim, ka fjalë qeles vullnetarizmi. Që një amnisti të ketë sukses, duhet të ketë një shkallë të lartë vullnetarizmi të njerëzve që përpiqen të pastrojnë kapitalet ose asetet. Dhe vullnetarizmi vjen nga garancia dhe nga siguria se çfarë përmban amnistia fiskale. Edhe këto që ju po thoni, shumë dakord se janë pjesë, me siguri që do jenë pjesë e arkitekturës së amnistisë
fiskale, e cila ka dhe objektivin qendror, ka dhe këto detajet, ka dhe këto garancit. Se po su dhanë garancit maksimale, mungesa e dëshirës dhe vullnetarizmit për të përfshirë si subjekt në amnistin fiskale mund të cënojë gjithë qëllimin e amnistisë fiskale. Ne duhet krijojmë dhe një premis që të shtohet besimi dhe vullnetarizmi i gjithë kategorive që përfshihen dhe prandaj ndoshta duhet të ketë shumë diskutime dhe shumë debate që të jetë qartë çdo kategori, çdo individ, çdo lloj biznesi deri ku mund të shkojë me amnistin. Edhe vija të qarta kush përjashtohet, kush përfiton. Njerëzit po s'patën besim, transparencë dhe garanci, rrezik që një pjesë e madhe, siç ka ndodhur në vende të tjera, dhe day after do trajtojmë në mënyrë barabartë gjithë. Ka ndodhur në vende të tjera që ka qenë 30-40% shkalla e vullnetarizmit. Një pjesë duke qenë sigurt që prap administrata e re fiskale, prap ligjëri fiskal nuk i kap, siç nuk i ka kapur deri tani, nuk janë bërë pjesë e amnistisë fiskale, duke cënuar edhe objektive, duke çuar deri në dështim. Duhet ta shikojmë si paketë komplekse, edhe pjesën psikologjike, edhe transparencën, edhe objektiva dhe gjithë masat anekse që shoqërojnë amnistin fiskale për te qëllimit që të mund të bëjmë seriozisht. Ndryshe mund të bëjmë, si që kam bërë dhe shumë vende tjera, amnistit fiskale janë dhe të pjesshme, qoftë në kohë, qoftë për sektorët veçantë, ose për objektiva më të vogla se objektivi madh, dhe ato amnistit fiskale janë. Po, kuptimi dhe asaj që tha kryeministri, amnisti fiskale penale. Ndoshta ka nevojë që të sqarohet lidhja midis amnistisë fiskale dhe pjesës penale. Çfarë nuk kupton amnistia penale? Nuk kupton vetëm faljet gjobave apo të pagesave të pakryera, interesit pa dhënë, apo nuk kupton edhe një pjesë atyre që quhen krime penale fiskale që do falen. Po ja, ta përfshijmë Arben Shkotën këtu si përfaqësuesi prodhuesve shqiptar, po bene. Para, ky është një moment relaksimi i pozicionit që qeveria ka ndaj sipërmarrjes, po marrin sipërmarrjen, nuk po marrin as emigrantët as publikun. Pozicioni natyror i qeverisë është hartim politikash, monitorim, supervizim, inspektim, marrje masash ndërshkuese. Kjo është pak a shumë pozicionimi i qeverisë i natyrshëm. Deklarimi i fundit është një relaksim, le të themi, i kësaj marrëdhënie. Që do thotë ka një reflektim nga ana e qeverisë që ka një fenomen të caktuar dhe për këtë fenomen të caktuar mendon që të marrë një masë kaq të madhe, e cila sot që flasim të gjithë ne po hamencojmë. Pra nuk kemi një draft të shkruar që mbi të cilën ne themi që kjo është gabim, kjo është e drejtë, kjo përcakton këtë dhe kjo nuk përcakton. Nuk e di a ekziston apo jo. Mund të ekzistojë, mund të ekzistojë, por sot ne po hamencojmë. Të paktën unë personalisht po hamencoj. Së dyti, a ka një moment perfekt ku të bëhet një amnisti? Unë nuk besoj që ka një moment perfekt në asnjë vend botës. Pra, krijohen disa kushte dhe pastaj ka një masë caktuar. Në fillim të emisionit paraqitet një, le të themi, një dokumentar shkurtër. Historik shkurtër? Një historik shkurtër. Unë besoj që publiku ka marrë një dozë konfuziteti, sepse shikon njëherë një palë e cila e kërkon, pastaj pala tjetër që nuk e don, pastaj rikthehet. Çdo mas ose çdo politikë publike, çdo legjislacion duhet fitoj besimin e publikut. Po nuk fitoj besimin e publikut, ajo është ai vullnetarizmi që tha profesori përpara nuk funksionon. Pra nuk do kemi vullnetarizëm. Ju përmendët bariun, po ka forma kamuflimi nga më të ndryshmet. Ju referova një shembull i konkret, a? Pikërisht, meraku që mund të ideja që do ta pyes atë zonën ministre. Pra, okay, ti mund të kesh mekanizmat që të evidentosh burimin nga nuk ka ardhur, kjo e ardhur. Patjetër, po jo nga ka ardhur. Vetëm se ka një gjë. Po flasim për amnisti, po flasim për një tërheqje. Pra, ne po kërkojmë perfeksion. Ne kërkojmë perfeksion që në draftimin, po kërkojmë perfeksion dhe më pas në implementimin. Nuk do ketë. Pra do të bim dakord që nuk do ketë perfeksion. Nuk mund ta kërkojmë atë gjën sepse ne e dim shumë mirë si e kemi edhe sipërmarrjen, si e kemi publikun, si sillet publiku me paranë, si sillet publiku me pronën e vet. Pra, ky është një moment i cili duhet parë si oportunitet dhe jo si problem. Natyrisht që duhet ketë një ndarje
të thellë mes të pandërgjegjshmes, të publikut që ka performuar në ekonomi në mënyrë të pandërgjegjshme, mes sipërmarrësit i cili e ka bërë në kushte të kujt, të një shëndetësie të madhe dhe mungesës së konkurrueshmërisë. Ne kemi një presion shumë të madh nga rajoni. Ndryshimi i shpeshtë i politikave fiskale. Ndryshimi i vazhdueshëm i politikave fiskale, ndryshimi i vazhdueshëm i ligjeve të pakonsultuara e me radhë. Kini parasysh fizionomia e sipërmarrjes shqiptare sot, Ministrja e di se ne kemi diskutuar dhe më parë, është 123.000 nipte pasive dhe 115.000 nipte aktive. E di çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që nga 93 këtej kemi prodhuar shumë pasivitet dhe janë aktualisht të stokuar, atë magazinuara në ÇKB dhe në tatime, me detyrime. A ka nevojë që të çlirohet kjo, të sheshohet kjo gjëja, ta çlirojmë të regjistër? Patjetër. Kemi sot 80 vjeçarë që nuk marrin dot një kemp, sepse janë me detyrime në tatime. Nuk marrin dot një asistencë. Pra, kanë njerëz të vdekur që i ke sot në regjistrat e tatimeve. Administratorë që nuk e jetojnë më. Pra, nuk mund të kërkojmë perfeksionin. Duhet që t'i vendosim një linjë dhe unë jam shumë dakord me atë pjesën që nuk jemi as në 96-ën, as në 2011-ën, jemi në 2020-ën. Ligji për fiskalizimin na jep disa të dhëna që ne do kemi një sistem elektronik të monitoruar, të kryqëzuar. Edhe ajo që për ne është problem sot, hyrja në një le të themi monitorim të rrep nga Manivalej, unë besoj që është e mirë për këtë situatë, sepse do ketë më shumë mbikëqyrje nga jashtë, edhe për sa i përket pastrimit paras. Ndoshta ne si kemi bërë mirë detyrat e shtëpisë patjetër. Atëherë, hajde ta shohim me një mënyrë se si ta kthejmë në oportunitet. Unë nuk besoj që ne kemi shumë sipërmarrës të cilët bëjnë evazion fiskal. Por natyrisht që kemi shumë sipërmarrës të cilët janë në vështirësi sot për të aksesuar në financë. Nuk mund t'i lejmë sipërmarrësit që të marrin fajde, është e turpshme, që të marrin fajde tek pjesa kriminale. Madje mund të kthehen dhe aksioner në sipërmarrje. Pra, duhet kemi parasysh disa elementë dhe pika të cilat hajde ta diskutojmë mirë draftin, hajde të fillojmë dhe të nxjerrojmë disa situata fenomen dhe mos t'i lejojmë më. Besoj për sa i përket pasivitetit, ligji për procedurat tatimore nuk e lejon më pasivitetin pa të keq. Pra, është bllokuar një vrim, ajo që po thoshte Mateo, që nuk lejohet më pa shlyer detyrimin që të kthehesh pasiv dhe të krijosh më shumë detyrime dhe borxhe të tjera. Megjithatë, unë besoj fort që një nga mënyra ose mundësitë që profesori përmend që parë ishte revolucioni fiskal. Edhe mund ta fillojmë ta diskutojmë këtë gjë. Unë kam qenë personalisht partizan i një sistemi fiskal që duhet bazohej në deklarimin e të ardhurave personale. Jemi 2.900.000 banorë. Mbi moshën 16 vjeçë sipër derisa vdes, është si sistemi amerikan që nga taksat nuk shpërton deri në vdekje. Duhet të kesh një kod fiskal me cilën ti operon në ekonomi. Të deklarojnë të ardhurat individët, unë besoj që nuk do kemi shumë nga këto pikpyetje që neve thamë. Pra, ne e bazojmë sistemin fiskal mbi një nivel caktuar. Mbi 20 milion lekë të vjetra. Ideja është që sa janë mbi 20 milion lekë të vjetra në vit dhe a i deklarojnë të tërë. Kështu që unë besoj që ka nevojë që draftit shihet, të shihen disa pika dhe e fundi që unë kam është natyrisht që do ketë mbyllje syri. Ne mund ta themi këtë gjë, ndoshta ministri nuk e thot dot. Unë them që do mbyllet syri sepse duhet futet para në ekonomi. Pra duhet ta mbyllim syrin edhe para te bariun. Po i përgjigjet asaj pyetjes time. Para te bariun. Ose asaj trilemës time, se është Shqipëria formale, informale dhe Shqipëria kriminale. Por nga ana tjetër, nga ana thonë ju ta mbyllim syrin. Jo, nga ana kriminale, për asin kriminal jo, sepse unë aty desha të vija. Shiko çfarë quajmë kriminale. Shiko ç'a ndodh. Pra e quajmë fshatarin që ka mbjell kanabis pjesë strukturave kriminale. Duhet ketë një shumë caktuar e
cila duhet të kalohet. Pra, ke një emigrant, ku e diti se çfarë bën emigranti? Ku e diti çfarë bën emigranti? Emigranti ka 30 vite atje. Do i kërkosh emigrantit, se të bëjë emigrant. Ja ke kërkuar. O do i kërkosh emigrantit vërtetimin e pagës për 30 vitet e ke shkuar. Ti ke djeg prokuror sot në vetting për këtë arsye. I lam ato. Jo, s'ka si, këtu pra është ajo ideja. Kjo është ajo ideja, që dukur sot si, ti këtë bariun, po marrin bariun, me 100.000 euro nga këtësyra, do t'a legalizosh. Nërkohë burin tim, po e përmend me rast konkret, që ka punuar emigrant në Arabinë Saudite, dhe që për 1 miliard arsye, ato para nuk i ka pasur vërtetuar me një copë letër. Ti për këtë arsye, mua më keq me sistemi drejtësisë, ndërkohë s'ke pas asnjë gjë tjetër me mua. E kupton çfarë dilema është? Jo, absolutisht. Dhe hajde ta gjesh ato emrusë për bashkë. Ma le ta përfundoj. Unë besoj që duhet bijem dakord për një pikë, që do ketë përjashtime që mos t'jenë pjesë e këtij ligji, kategoritë caktuara të cilat realisht ato dëmtojnë edhe moralisht, po edhe financiarisht dëmtojnë ekonominë. Unë do doja, Mateo, edhe i fundit, unë do doja që ky ligj të kishte në vëmendje edhe një aspekt tjetër. Shqetësimin që neve mund të përcjellim sot pa i lexuar draftin është a do ketë ky injektim në ekonomi, a do ketë një ndikim të konkurenca ndershme mes një sipërmarrësi i cili ka 30 vite, i cili zvarritet për të krijuar fonde në mënyra të ndryshme për të blerë makineri, për të performuar në treg. Dhe një ditë të bukur vjen një bukurosh i cili sjell 20 milion euro, emigrant të Greqisë, dhe blen makineri të automatizuara të fundit dhe madje konkuron në mënyrë të pandershme me këtë që ka 30 vite. Pra, ky mund të jetë një shqetësim i parë që unë mendoj që e ka dhe kjo ilaçin, kjo duhet diskutuar. Këto para mund të projektohen dhe të orientohen që të futen tek ato sektor që kthimin e investimit e kanë shumë të gjatë. Bujësia, jo ndërtimi, bujësia, turizmi, pra, hajde ta përdorim dhe vazhdoj ta them, hajde ta përdorim si oportunitet dhe jo si një problem. Se e shkurt fare, se ne profesorët themi në një gjë kështu akademike, po edhe ti, një gjë akademike, po përgjithsisht në objektivat qendrore të amnistive fiskale përdoret edhe termi që duhet respektojë atë që quhet ekuilibri Pareto. Që ne e dim që do thotë nuk mund të përmirësosh situatën e një aktori ekonomik duke dëmtuar situatën e një tjetri. Kështu që në këtë rast amnistitë fiskale e kanë dhe vështirësinë për të rritur një ekuilibër midis të bërit mirë dhe shpëtimit të disave dhe dëmtimit të disave tjera. Po problemi që kërkon zgjidhja është raporti midis kur bëhet një amnisti fiskale ka dy anë. Ata që marrin pjesë në amnistin fiskale, po themi aktorët ekonomik, kanë dy alternativa. Ose ti trëmben masave ndëshkuese, pra ta shikojnë atë vullnetarizmin në amnistin fiskale nga frika se mos ndëshkohen, ose ta shikojnë amnistin fiskale si mundësi që të zhvillojnë më tepër kapitale dhe bizneset e tyre dhe të fitojnë më shumë në mënyrë të ligjshme. Çështja është, edhe neve duhet të arrijmë këtë ekuilibër, mos nënvizojmë shumë pjesën që shikose mbas ditës nesme unë do të bëj këtë të kapët bëj që është një gjë normale, po të bëjmë një lloj amnistie fiskale. Dhe që mendoj që këtu në Shqipëri do funksionon dhe më mirë mendimi im. Që frymën e ka dhe një edukatën e drurit dhe do funksionon dhe më mirë. Po, të edukata dhe ke bindja e gjitha aktorëve të biznesit, pronarëve të kapitaleve ose aseteve, që shiko, mas kësaj situate, ti do bëhesh formal dhe mundësit për të qenë ekonomi e pastër, do fitosh më shumë, do esh pra të nxiten që të marrin pjesë nga përfitimi tyre personal, jo thjesht nga frika. Po Mateo dhe një çështja është që ju thatë në fillim përse po bëhet kjo amnisti, ka shumë arsye. Një nga ato është deficiti në buxhetin e shtetit, mungesa e të ardhurave në raport me planin. Dhe një tjetër, natyrisht, është edhe ideja e hyrjes së kapitalit të freskët, që mundet nesër pas nesër të shërbej qeverisë. Do doja të kujtoja që në vitin 2011 ishim një vit e gjysmë larg zgjedhjeve të 2013-s, tani jemi një vit e pak larg zgjedhjeve të 2021-s. Për te kësaj, një gjë e fundit fare. Po është edhe mund ndryshoj, është kalendar që mund ndryshoj në sensin e afrimit. Që më pak paguhet në Shqipëri pavarësisht se është
burimi kryesor i buxhetit shtetit është tatimi i vlerën e shtuar. Kjo është e kryesorja, por është edhe ajo ku më shumë në thonjza vidhet ose ka evazion. Por kujdes, situata ka duke u përkeqësuar, sepse nëse në 2008 9.9% të prodhimit brendshëm bruto vilej si tatim i vlerën e shtuar, sot kemi rënë në 7.8%. Gjë që do të thotë mesetarisht $300 milion më pak. Kur them përmirësim i sistemit tatimor, nuk kuptoj rezultate, jo reforma në përgjithësi. Rezultate është që të zvogëlohet informaliteti, në mënyrë të tillë që ai që do të sjellë paratë në Shqipëri ta di që pas amnistisë nuk ka më shaka. Por nëse shikojmë rezultatet, do të shikojmë për vitin 2018 €20 milion më pak se plani. Në vitin 2019 €180 milion më pak se plani. Pra nëse përmirësohemi kështu, shkojmë në gremin. Kjo është problemi. Kështu që duhen të dhëna realisht për të përmirësuar dhe pastaj të bëjmë një amnesti, e cila është e menaxhuar nga një administratë profesionale dhe tendencialisht e ndershme, jo maksimalisht e ndershme. Sepse me gjithë vullnetin e mirë, që edhe zonja ministre mundet të ketë, unë dyshoj që do të arrite të kontrollonte realisht sjelljen e tatimorëve dhe doganorëve, kështu siç janë mësuar, dhe doganierëve kështu siç janë mësuar. Pra, çështja është pak më e thellë. Pra, duhen bërë reforma solide para se sa për mendimin tim të bëjmë një amnisti gjithëpërfshirëse. Ne e vërtet është pak se kam edhe shumë që më shkruan, për shumë njëri shkruan, e mirë kuptoj zonjën ministre kur thotë që do gjërmoj mallat e akcizës, po duhet gjërmonin e kontrabandën që vjen nga pikat kufitare që po na mysin çdo ditë nga ana fiskale, për shembull. Pra dalim prapë tek dilemat edhe ajo që thotë. Nuk e kam kundërshtuar. Po, mund të shkojmë në shkurtër publicitare, besoj keni shumë përgjigje për të zonjë ministre. Rikthehemi pas pak, 3. Rikthehemi pas pak. Shqipëria do të duhet shumë shpejt t'ju thot gjithve tregoni xhepat. Patjetër. Por ka një ndryshim shumë të madh midis aseteve kriminale, paras kriminale dhe aseteve dhe parave të vëna me punë. Në punë zezë kanë punuar gjithë shqiptarët në fillim kur shkuan në emigracion, se nuk I priti njeri me krah hapur dhe thoshte hajderi, t'ju japim punë të bardhë. Sklever kanë qenë. Në punë zezë kanë punuar. Produktet e asaj pune nuk janë kriminale. Prandaj, ne do të lançojmë një amnisti të përgjithshme për të gjithë shqiptarët, brenda dhe jashtë vendit, me një afat kufizuar, që të gjitha paratë, të gjitha asetet t'i deklarojnë. Paratë I fusin për banka, asetet I deklarojnë. Jo një apo dy organizata apo bota e mbar le të ngrihet, thotë kjo nuk bëhet, kjo do bëhet, sepse ne këtu jemi në radhë parë për të punuar për ata që na kanë sjellë këtu dhe për fëmijët e tyre, dhe emigrantët shqiptar nuk mundet më të rrinë, të mbajnë para nëpër banka andej me 1.001 vështirësi, as nuk mundet më të torturohen për të çuar këtu 5.000 euro se I fillon pastrimi parave, jo ku I gjete, jo ku si gjete, as nuk mundet të marrohen për blerë një shtëpi këtu se fillon historia nga I more nga si more. Të gjithë ata që nuk I kanë parat me drogë, nuk I kanë parat me terrorizëm, nuk I kanë parat me prostitucion, nuk I kanë parat me të gjitha ato krime që parashikohen tek ligji special. Ose të gjithë ata që janë politikanë, gjykatës, prokuror dhe subjekte të deklarimit pasurive, këta janë përjashtuar të gjithë, nuk mund të amnistohet pasuria e tyre, këta do japin llogari nga unë I pari, herët ose vonë, patjetër do japim llogari një për çdo gjë që kemi, ku e kemi, si e kemi, pastaj secili t'i dali për Zot. Rikthehemi në pjesën e dytë pas këtij sinkronit të rëndësishëm, do thoja unë, të kryeministit Rama në kongresin e fundjavës të Partisë Socialiste, dhe atyre 3 pyetje po I shtoj edhe unë 1 të 4. Jeni e sigurt zonja ministre që le të themi partnerë në kombëtar
apo institucionet ndërkombëtare të cilat ne integrohemi çdo ditë e më tepër, do të jenë pro kësaj nisme? Pra jeni në kushtet e një stuhie perfekte për ta realizuar këtë edhe nga pikpamja e mbështetjes ndërkombëtare? Do të mund të përgjigjem kësaj në fund? Për arsye sepse do të doja që të konkludoja të gjithë diskutimin në pjesës që bëm. Pasi pas komenteve të dhëna, unë do të ndalesha në 3 pika. Së pari, kush është objektivi, që profesori e shtroi në disa alternativa, dhe unë duhet të them shumë fort që objektivi është lufta ndaj evazionit dhe informalitetit, dhe rritja vërtet e të ardhurave, po jo si domosdoshmëria e deficitit, pasi realizimi i të ardhurave nuk shikohet vetëm raport me planin, shikohet edhe në raport me rritjen nga një vit në tjetrin, dhe në këtë vit ne jemi në 2.3% rritje, dhe ndërkohë ka shumë element tjerë për cilët ne mund diskutojmë raport me planin, por mbi gjitha objektivi është lufta ndaj një betejë shumë të madhe të pafituar në asnjë vit. Dhe qoftë të vitin e kaluar që e mbargova vetë, qoftë në 2015-ën, qoftë në vitet e mëparshme, informaliteti është një gangren dhe evazioni është një gangren shumë e madhe e ekonomisë shqiptare, e jetës sociale dhe e konkurrueshmërisë. Dhe është e vërtet që nuk është një barazi dhe paritet kur vjen diskutimi tek një amnisti në raport me biznesin, po do ta lëmë këtë disproporcionalitet që ekziston sot midis informalitetit dhe biznesit ndershëm në një konkurrencë jo të ndershme përsëri të vazhdojë. Për të vazhduar drejt një zhvillimi ekonomik i cili vërtet do sigurojë 3% apo 4% më shumë në raport me GDP-n në ekonominë shqiptare, por do të vendosë edhe një standard tjetër dhe një presion tjetër drejt administratës tatimore. Së dyti, folëm për aspektin vullnetar. Ne përpara se të fillonim formalisht dhe diskutimin, folëm dhe për disa përpjekje që së bashku me donatorët, nuk do të përmend këtu sepse nuk është një angazhim formal, por në takimet e fundit ne kemi folur vjet me Bankën Botërore, si vjet me një donator tjetër, për të cilët kemi diskutuar se si të paktën procesi deri në fiskalizim, në momentin që mbarojnë të gjithë 3 komponentët e tij, të shoqërohet me një behavioral change ose një ndryshim sjelljeje nëpërmjet disa elementeve. Banka Botërore ka formatin që ne kemi aplikuar përmjet letrave, ndërsa donatori tjetër kemi menduar që të punojmë me bizneset, në mënyrë që bizneset të ndërgjegjësohen për nevojën e një pasqyrimi më të mirë të realitetit të tyre financiar, për te individëve që mund të jetë një target grup tjetër i cili kërkon një masivitet tjetër komunikimi. Dhe së fundmi, më lejoni të theksoj edhe një herë grupin e synuar. Jo vetëm për të përsëritur përsëri mesazhin, se ndoshta përsëritja duket e tepruar, por mesazhi i përsëritjes se kush është grupi i synuar. Për te asaj që tha zoti kryeminist, për te gjithë diskutimeve dhe parimore që duhet të bëhen në këtë tavolinë, ne nuk duhet të lejojmë, qoftë edhe kur të shikoni draftin final, sot është një draft që është duke punuar nga teknikët, po kur të shikoni draftin, ju jeni të hapur të diskutoni nëse edhe këto elemente që sapo tham janë të pasqyra apo jo, deri te grupi i synuar. Pasi së pari synohet puna e ndershme jo formale. Dhe në mënyrë absolute puna e cila ka ardhur nëpërmjet ose të ardhur që kanë ardhur nëpërmjet rrugëve jo të pastra, rrugëve jo të ndershme dhe jo ligjore, dhe mbi gjitha janë të përjashtuar politikanët, të gjithë zyrtarët shtetëror, gjykatësit, janë të përjashtuar, sigurisht, të gjithë familjet e tyre, janë të përjashtuar prokurorët, dhe i gjithë ky grup, pavarësisht të ardhurave që të siguruara, nuk do të ketë akses në këtë amnisti. Ata dhe të gjithë familjarët e tyre. Dhe kjo është shumë e artikuluar qartazi në draftin që ne kemi. Sigurisht, ne jemi sot duke folur me disa frikra, që është legjitime, me disa pasigurira, por pyetja ime për gjithë ne është dhe për biznesin. Dhe mbi gjitha është për biznesin. A është momenti për ta bërë këtë? Dhe kur do jetë? Se mund të flasim dhe mbas 3 vjetësh, por ne kemi disa instrumenta sot për të cilat ndihemi komod, kemi, e thash dhe një herë, kemi Bashkimin Evropian për të gjithë procedurat juridike për të cilat ne po asistohemi. Kemi FMN për të gjithë administrimin fiskal për të cilat ne asistohemi dhe kemi një projekcion. Kemi projektin e fiskalizimit,
kemi gjithë asistencë teknike për të dalë nga monitorimi i shtuar në listën gri, dhe për aq kohë sa do zgjas kjo, dhe unë shpresoj të zgjas aq sa zgjati Serbia, 15 muaj, se tani sapo doli edhe Serbia nga lista gri. Dhe s'kemi filluar akoma negocimin e kapitujve për taksat që nuk do na lejojnë pastaj kur fillojnë. Dhe këmbimin automatik të informacionit me OECD-n, të cilat sigurisht nuk janë mjaftueshëm për të garantuar sot gjithçka që do jetë perfekte. Por janë parakushte që ky është një moment i rëndësishëm për të shkuar pastaj edhe drejt zhvillimeve tjera që janë të domosdoshme. Ne për 5 vjet, ne po flisnim profesor, për 5 vjet ne do flasim për revolucionin digjital, jo në atë kontekst që kryeministri këtë vit e lançon, që është revolucion për të përmirësuar administratën publike, por po flasim për revolucionin digjital në ekonomi. Dhe për 5 vjet ne do jemi duke folur paketa fiskale në bazë të revolucionit digjital. Dhe ne nuk kemi më kohë kur ta bëjmë këtë diskutim. Prandaj, po, është momenti i dur për biznesin dhe është një ftesë e hapur për të gjithë për ta parë gotën gjysmë plot, me objektivin për ta përmirësuar atë që do lançohet dhe për ta siguruar biznesin dhe individin që edhe për te disproporcionalitetit për ata që kanë punuar deri më sot 100% të ndershëm, ka një armik të fshehur sot dhe ata e ndjen për ditë, që është informaliteti dhe evazioni. Po, një pyetje përveç faktit se ju e thatë që do ketë dhe i konsultim publik me grupet e interesit para se të miratohet ligji. Ka është menduar në një afat sa kohë do lihet që të zbatohet amnistia fiskale, do jetë afat i shkurtër, afat i mesëm, afat i gjatë. Mos është menduar përveç kohës se kur do miratohet që do filloj të veproj, është lënë një periudhë, po themi, ndërmjetme ose periudhë ku mund gjithë njerëzit ose subjektet bëhen pjesë e kësaj amnistie? Do jetë me periudhë kështu fikse apo do ketë një periudhë disa mujore? Se ka shumë detaj, ka dhe pyetje tipit si do funksionojë, pra do shkojmë bank, do plotësoj formular. Teknike që besoj që kur të shikoj dokumenti është ne po flasim për pjesën kryesore. Nuk besoj që është konsultimi publik vetë shumë i gjatë. Jemi të ndërgjegjshëm për këtë. Do meritoj një emision tjetër në momentin që drafti do jetë publik, do jetë final. Flasim për parimet bazë, nëse ky është momenti dhe kush do jenë. Tash ka shumë pyetje që nga ku do shkojë unë i parë, kupton? Për pyetjen tuaj. Unë do doja të përgjigjesh pak pyetjet të Mateo si bëri. Pra kur ja dash indirekt, po. Ai foli për shifrat. Foli për shifrat, se shifrat janë shifrat temi fiskale, tatimore janë përkeqësuar, siç thot Mateo. Keni pasur dhe ju gjatë vitit kaluar keni ndruar shpeshherë drejtuesit e tatimeve, doganave. Dhe sigurisht e keni bërë emër të përmirësimit, apo besoj që e keni hequr dikë se ka bërë punën shumë mirë. Them unë. Me logjik të është. Normal. Pra dhe sa e keni bërë këto, keni bërë sepse nuk është përgjigjur nevojës dhe realitetit gjërave. Dhe dalim pikërisht ajo tek aftësia e administratës tatimore për të përballur me këtë situatë, për te modernizimit, digitalizimit, që gjitha këto janë, besoj që edhe nëse i bëni, mirë bëni, po janë të vonuara, ndoshta edhe për shkakun tuaj, për shkak të gjithë tranzicionit tonë të stërgjatur, që nuk kemi fokusuar kur në moment e dur për gjën e dur. Le të themi që sot jeni duke e bërë këtë. Po prap, a jeni vërtet e bindur që administrata është gati për këtë ndryshim kolosal? Jo më kot ju përmenda bankën private në cilën unë dështova të bëj një transakcion, jo dështova unë, po dështoj edhe temi në punësia e lartë e asaj banke për shkak të futjes të këtij sistemi të ri me cilin ta as ne nuk jemi gati dhe as temi institucionet e tjera nuk janë gati. Pra është ajo Shqipëria digjitale që doktore e ka përmendi para një 10 vjetësh, po që besoj që nga bipamja administratës publike dhe shtetërore jemi ende larg. Unë besoj që përveç fëmijëve që janë gati për digital world, asnjë tjetër nuk është gati. Kjo është një çështje mentaliteti ndaj dyshimit. Dhe për këtë jam e bindur në çdo aspekt që kam kapur dhe kam adresuar, jo në administratë publike tani, por gjatë gjithë jetës time profesionale. Është sfidë shumë e madhe. Që vetëm fëmijët janë të hapur ndaj dyshimit. Por në fakt, unë sot përmenda disa element që nuk i nisëm sot, i kemi nisur që vjetë. Dhe të cilët do keni afat kohë, i cili do konvengjoj me afatin kohor që do jetë. Nuk po them sot do jetë fix, po do jenë para kushtet të cilat do jenë të ndërlidhura. Që jemi një farë sigurie që po, do ketë edhe një presion më të shtuar që gjithë ato që themi, t'i bëjmë, ndërkohë për te faktit dhe obligimit ligjor që i ka të përsektuar me afate.
Por, për të kthyer pak çështjes së buxhetit, se është një diskutim i kahershëm. Unë kam një graf, po është e panevojshme ta shohim deri në fund. Me përjashtim të vitit 2014, ku buxheti i planifikuar u realizua 100.6% planifikimi, faktiku në të gjithë vitet nuk ka qenë 100%. Do të thënë, raporti plan fakt për gjithë ato që bëjnë biznes plane dhe biznesi e di, asnjëherë nuk match 100%. Tani ka një element i cili për vitin e kaluar, sigurisht ne mund të hyjmë në diskutime çfarë ndikoi dhe pse ndikoi, gati 60% kanë ndikuar faktorë të cilët janë të pamundur të kontrollojnë edhe drejtorët, sikur të ishin të gjithë i njëjti personel në detyrë, dhe flasim për efekte të GDP-s, të rritjes së prodhimit të brendshëm bruto, flasim për efekte të kursit të këmbimit, flasim për ndryshime në bursa, flasim për tapin dhe për efektet e pa llogaritura 100% në raport me rimbursimet e VSH-s, dhe flasim për një pagesë rimbursimit të VSH-je vitin e kaluar më të madhe në gjithë vitet e tjera, 23.6 miliard lek. Krahasuar dhe me planin, krahasuar me planin që ishte 19, domethënë ne nuk realizuam planin e të ardhurave vërtet, ishim në 95%, 96 ka qenë 2018, 98 ka qenë 2017, ka qenë 89% në 2009 dhe maksimumi në kohën e qeverisjes përpara 2013 ka qenë 92%, që t'i themi gjëra që nuk është një sfidë vetëm e këtij viti. 100% për që në 8 vjet, 4 vite më në 2006 të mbase, 4 vite më pak. Por nga 2009 që i kam të dhënat jo, por për të kthyer fakte që nuk mund të krahasojmë përkeqësimin e situatës në deficitin buxhetor me planin. Dhe të shikojmë raport me rritje nga një vit në tjetrin, me faktorë që kanë ndikuar, dhe për të cilën sigurisht ne mund të flasim pafund, por nuk mbase nuk është çështja e diskutimit, dhe më e rëndësishmja në të gjithë këtë fakt është neto sa ka ndikuar. Dhe kur flas për rimbursim të VSH-je, flasim që ne pavarësisht se nuk e arritëm buxhetin në raport me të ardhurat, ne nuk e ulëm nevojën e rimbursimit. Ishte 19 miliardë, ne çuam 23.8. Dhe me objektivin e vetëm që metodologjia FIFO vit me një periudhë rimbursimi 10-11 muaj. Pra kishte biznese që kishin 11 muaj që nuk merrin rimbursimin. 2019 është ngushtuar në 2-3 muaj dhe do të thotë që ka më pak. Dhe sot kemi 4 kompani. Në biseda ndihet që kursi këmbimit nga 134 122 121 ka qenë një gangrenë të mëshme në dekadën e fundit, po duket që nuk është më, të paktën me biznesin që flas nuk është se kanë nuk është një problem, është, po nuk është një problem madhor. Kjo nuk do të thotë që problemi që ngriti zoti Spaho nuk ekziston, që të VSH-ja është problem. Të VSH-ja ndikohet nga dy elemente. E para nga disa lehtësia fiskale, ku flasim të VSH 0 për inputet bujqësore. Ndikon me një herë në paket fiskale. Flasim të VSH 0 në një. Dhe këto janë lehtësia që krijojnë një avantazh diku tjetër. Sigurisht ndikojnë në mënyrë drejt për drejt. Sigurisht, jam e bindur që dhe administrata tatimore në funksionet e saj nuk është se ka realizuar, por nuk është e vetmja. Dhe nuk mund të them që ne brenda këtij harku kohor do t'i ezarojmë të gjitha. Do t'ishte e panevojshme të mbaja një premtim të tillë. Por që vullneti ekziston, që instrumentat po i ndërtojmë, që mbështetjen po e kemi, se e kemi nga FMN-ja, nga OECD-ja për ato që tham, e kemi nga banka botërore, dhe nga ndërkombëtarë të tjerë, të cilët për të përgjigjer për të tuaj, nuk e kanë shprehur opinionin e tyre në raport me këtë diskutim, sepse kjo është një diskutim shumë i freskët. Nuk kemi një draft, sigurisht që ky draft do konsultohet me ta, do diskutohet për objektivin, i cili ka nisur të diskutohet edhe më përpara, domethënë përfaqësuesit e organizatave ndërkombëtare në Shqipëri e din këtë çështje dhe këtë objektiv prej disa muajsh. Pra e din këtë gjë, e din që ju keni ndërmend bëni një. Kanë marrë dhe ftesa për të na ndihmuar në këtë proces. Dhe sigurisht kryeministri ka qenë shumë i hapur për të marrë këtë ndihmë. Pra nuk ka qenë rastit që ai e tha këtë ditë në shtëpi, pra, Jo. Nuk ka qenë rasti. Jo, kjo është një proces dhe nuk është një proces i disa ditëve. Një gjë shumë të vogël, sepse po flasim për amnisti dhe është normale. A nuk do të ishte që me udhës që në vend të kishim kaq të larta këto taksa të urnim dhe ta bënim të panevojshme amnistin e thënë ndryshe? Nëse një biznesmen në vend të paguaj 10% do paguaj 15%, ka tendencën të fshejmë shumë taksa. Kjo është debat shumë i vjetër, kjo është debat i 2013-s dhe për sa kohë. Ku jemi? A jemi në një pikë ku po themi ka një thes me para që janë të fshehura dhe difuzin prapë në ekonomi? Dakor, po kjo është çështje politike. Kjo është çështje politike. Kjo ndan fajtës nga nuk e ka eliminuar informalitetin në asnjë moment. Jo, nëse duhet të ribosh një amnisti, por pikërisht personalisht tani e tutja, nuk duhet të rimenduar sistemi fiskal në Shqipëri në taksa e shesh është taksa e thjeshtë dhe sigurisht gjërat sa më të thjeshta jashtë më të qarta janë.
Por unë mendoj Mateo që kjo është një çështje që nuk e diskutojmë dot me zërin ministër për sa kohë përfaqëson një majorancë edhe në 2013 dhe në 2017 është votuar për këtë lloj Po vin momenti dhe bën amnisti. Po jo me këtë objektiv, jo me objektivin e taksës, me objektivin e informalitetit dhe këtë teksova shumë. Po, sepse ne nuk e folëm amnistin në lidhje me sistemin e taksimit, ne nuk kontestojmë atë. Ne sigurisht brenda paketës që unë përmenda pak më përpara të produktit së bashku me FMN do shikojmë edhe lehtësirat fiskale të cilat nuk kanë prodhuar rezultatin e kënaqshëm dhe kjo të ndryshojë dhe frekuencën e ndryshimit paketave për të ndryshuar komplet qasjen, dhe kjo është një lançim, i cili do të bëhet në momentin e duhur për të gjithë, dhe s'mund të flas nëse është ulje apo nuk është ulje, ne mund të diskutojmë kush lehtësi fiskale nuk ka krijuar produktivitet, do kthehet në formatin e mëparshëm. Por diskutojmë vetëm elementin informalitet dhe evazion, dhe ky është objektivi vetëm. Dhe nuk është domosdoshmërisht e lidhur me elementet tjera. Okej, prap, jo të dhënë drejt Mateos, po unë them një gjë që taksa e sheshtë e aplikuar 2005, 2009, se pastaj pas 2009 është gjërat ndërlikuan gjërat, jemi dakord. Po, unë them 2005-2009, le të themi se u mburte atëherë ministri i Financave bote që kemi mbledhur $2 miliard më tepër. Fakt më shumë se sa kishte mbledhur $2 miliard më tepër, ishin $2 miliard cilat nuk ishin paguar kjo është dhe kjo është amnistia vërtet. Kjo është, po. Pastaj u zëvendësua dhe me një gjë tjetër, profesor, u zëvendësua me taksa e sheshtë, u zëvendësua pastaj me rritje tarifash. Kjo është pastaj ajo që na çon në formalitet më shumë se sa taksat. Duhet kuptojmë një gjë. Biznesmeni sot nuk ka biznesmen që mos të dojë që të ulin taksat. Nuk i gjen as i vend botës. Por problemi më të madh ne nuk kemi me taksën 15%. Problemi më të madh kemi me atë çfarë është përtej 15%. Janë tarifa të procedurave të stërvendosura. Pra kemi një mingarkim të sipërmarrjes me procedura. Jo pa të keq ne kemi filluar me ministrin Shalci një diskutim para prak se çfarë do thotë të bësh thjeshtim procedurash për biznesin. Sa lek i shpëtojmë biznesit dhe se sa ne e shpëtojmë për të mos u futur biznesi në informalitet, por mos u futur në evazion edhe shumë gjëra tjera. Pra, unë nuk besoj që taksa e sheshtë është zgjidhja. Zgjidhja është ta deregullojmë pak, ta thjeshtojmë jetën e biznesmenit. Po i kthejmë dhe njëra asaj që filluam emisionin nevojën për konsensus politik. Ne kemi edhe fatin e mirë dhe fatin e keq që jemi vendi vogël, dhe shpeshherë edhe pa filluar amnistin fiskale në një masë konsiderueshme dihen disa nga pikat kryesore ku do preken ose çfarë do ndodhi. Nga eksperienca edhe vendeve tjera që kanë zbatuar, ekziston po njëjta situatë, nuk është tipike shqiptare, diskutimi politik që amnistia pse kërkon marrëveshje me politikën, që të eliminojë diskutime të tipit po penalizojnë disa politikisht, po favorizohen disa të tjerë politikisht. Po bëhen në prag të zgjedhjeve apo afër zgjedhjeve, po bëhet mbasi kanë mbaruar zgjedhjet. Kështu që mendoj që në Shqipëri ka nevojë tani edhe për një përfshirje të opozitës, qoftë asaj formale, qoftë asaj që nuk është më në parlament, në sensin që fryma e amnistisë fiskale të shifet si element që favorizon zhvillimin ekonomiko-social të vendit dhe jo thjesht si masë ndëshkimore ose një e thjeshtuar si luftë kundër informalitetit. Po i dha këto argumenta dhe këtë frymë amnistia fiskale, natyrisht që politika duhet ta gjejë konsensusin që të përfshihen gjithë për t'i dhënë edhe transparencën dhe garancinë e duhur që të ndihmojnë dhe atë vullnetarizmin. Unë personalisht mendoj që asnjëherë po të bëhen si duhet, amnistitë fiskale nuk janë të këqija. Përkundrazi, në shumicën e vendeve që i kanë zbatuar, kanë patur rezultate pozitive. Çështja është rezultatet pozitive kanë qenë për një periudhë afat shkurtër, afat mesme dhe pastaj është dashur një amnisti tjetër apo vende që janë më të zhvilluara që amnistitë fiskale i bëjnë rrallë, po ama efektet i kanë maksimale. Zoti ministër, vetëm për efekt spektakli televiziv. Ky është Ardian Civici sot. Ndjekim Ardian Civicin e 2011-s për të njëjtën çështje si antari i Bordit të Mbikëqyrjes Bankës së Shqipërisë. Ka një amnisti fiskale të pjesshme, siç është dhe ky rast që është një falje masive fiskale, kjo që ne realizuam, kurse një amnisti fiskale, duke pas parasysh eksperiencën dhe shumë vendeve tjera, natyrisht që është shumë më e gjerë. Duke qenë shumë më e gjerë,
nuk kupton dhe disa ndryshime në ligjet të rëndësishme që kërkojnë mbi 84 vota në parlament, nuk kupton dhe konsensusin e forcave politike, sepse çdo herë që mund të ketë ndryshime të kaut politik të qeverisjes, kur një palë nuk ka qenë dakord, ju rezervoni drejtën që të arrijë shikojë ose të arrijë bëjë këtë ligj. Duke pas parasysh amnistia fiskale bën pjesë në ato reforma që duhen bërë rrallë, po duhen bërë në mënyrë sa më të plotë, sepse në rast kundër nëse bëhen shpesh dhe në mënyrë të pjesshme, dëshmojnë për një ekonomi dhe për një sistem fiskal të ndërmor jo të qëndrueshëm. Ardian Civici para 9 vjetësh je koherent. Megjithatë, zonja ministre këtë tregon që te problemet temi janë të mbartura. Teknikisht ju politikisht nuk keni teknopolitikisht nuk keni probleme ta kaloni ligjin, pasi le të themi ju keni 82 vota, po besoj një mazhorancë që ka 82 vota e gjen 2 vota të tjera për ta kaluar këtë ligj. Një mundësi që Berisha nuk e pati. 2011 do detyrova ta reduktonte pastaj thjesht në një falje. Pra ju teknikisht e kaloni këtë ligj. Po nuk mendoni që duhet ketë nevojë për një konsult dhe një konsensus pak më të gjerë politik, në mënyrë që nesër pas nesër kur të vinë ata të tjerë mos ta ndërpresin evolucionin apo revolucionin dhe ta kthejnë atë mbrapsht. Ne sigurisht nuk kemi përjashtuar komunikimin. Ky është një proces që sapo ka nisur. Së pari, siç e thash, do fillojmë me diskutimin me gjithë grupet e interesit për të përmirësuar edhe atë draft, sepse një punë e bërë mirë bëhet me gjitha palët, dhe njëkohësisht për të hapur debate. Dhe debatet do të jenë jo vetëm në studio televizive, do jetë në formate tjera, por nëse ky ligj siguron ato objektive që përmendëm dhe është i nevojshëm për Shqipërinë, do duhet kaloj. Dhe ky është synim i cili besoj që është qartë dhe do realizohet. Dhe keni një afat, themi, keni vënë vetes një afat kur nuk mund të flas për afate, sepse pjesa e afateve është akoma në çështje diskutimi. Nuk do jetë një afat që do t'i vë brenda disa javësh në presion biznese, sepse ne gjithë vim nga bota e analizës bizneseve dhe e dim që ka nevojë e para për të bërë pyetjen vetë biznesi, a më duhet mua apo jo, pastaj për të shkuar. Megjithatë, unë besoj që koha do jetë e mjaftueshme, asistenca do jetë e mjaftueshme, instrumentat do të jenë të qarta. Dhe e përmenda pak më parë, do jetë një periudhë konsultimi jo shumë e gjatë, prandaj shumë e nevojshme që gjithë grupet e interesit, jo vetëm në debatet televizive, por dhe me referenca formale të sjellin opinionet e tyre. Flas këtu për ato konsultime publike që ne i bëjmë realisht kur hedhim ligje të reja në diskutim, por në fund do të ecim përpara. Dhe ecja përpara nuk kupton që për ne ky është viti zero, për ekonominë shqiptare është viti zero, është një mundësi shumë e mirë për të parë drejt të ardhmes dhe për të diferencuar mes dy grupeve, ai i synuar për këtë amnisti dhe ai jo i synuar për këtë amnisti, por i synuar nga OFL-ja. Dhe duke ecur paralelisht, japim të dyja mesazhet. Godasim krimin nëpërmjet strukturave të veçanta që e kanë nisur punën, ndërmarrim një nisëm jo të lehtë, me të gjithë ngërçet dhe me gjithë pasiguritë, por të bindur që e kemi nisur këtë rrugë, edhe me instrumenta të tjera përveç atij ligji që po hedhim në diskutim, dhe me një objektiv shumë qartë që edhe administrata timore doganore të funksionojë në bazë të këtij presioni dhe me strukturat e respektive në një format tjetër. Dhe kukurizimi i informacionit dhe mënyra inteligjence e lidhjes së informacionit është kyç. Dhe për këtë ne kemi nisur punën. Strukturat të caktuara brenda Ministrisë Financave dhe Ministrisë Brendshme janë duke u trajnuar nga ndërkombëtarët për inteligencë unit. Për këtë çështje. Mirë, shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pjesën e tretë, një amnisti fiskale që natyrisht parashikon edhe një amnisti penale. Për çfarë bëhet fjalë? Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në minutat e fundit. Një gjë që më praktikisht tash në fund pjesës së dytë. Pak u fol për amnistin penale. Çfarë do të thotë amnistia penale që do t'i bashkangjitet saj? Pra që të jetë pak me fjalë më të thjeshta.
Në bazë të kodit sot, për çdo evazor ka një dënim gati në 7 vjet. Sepse kjo do ju kompensojë mungesën e konsensusit politik. Pra do i bëj njerëzit ta pranojnë më mirë këtë gjë. Sot, në qoftë se ka evidenca të evazionit, dhe sipas kodit ka dënime me burg për deri në 7 vjet, të cilat sigurisht janë një kërcënim real në qoftë se me vetë deklarim do të shkohet vetëm me një ligj të thjeshtuar. Prandaj është shumë e domosdoshme që jo vetëm në këtë moment në qeverisjen e kësaj mazhorance, por në çfarëdo lloj kohe, ky moment i cili konsiston në një amnisti për X muaj, që do të jetë pjesë e diskutimit më vonë, do të siguroj që për këtë gjithë reflektimin në pasqyrat financiare apo në të ardhurat personale për individet, të cilët janë të asaj kategorie që unë e përmenda edhe më parë, zoti Ministrja e përmendi disa herë, të mos jenë subjekt i një vlerësimi penal. Dhe në këtë mënyrë krijon një siguri që pavarësisht ndryshimit të qeverive në të ardhmen, kjo periudhë kohe mua më amniston edhe penalisht. Sigurisht, nuk mundet që të shkojmë pa amnistim penale, pasi gjithë vullnetarizmi do dështonte. Zoti Shkodra, juve ju pash edhe më të informuar për këtë çështje dhe pavarësisht rezervave që mund keni dhe mund kemi të gjithë ne, ju pash disi më realist, më pozitiv ndaj kësaj nisme. Më korrigjoni nëse jam gabim. Para nuk jemi shumë të informuar, jemi shumë të interesuar. Mund ta kategorizoj këtu, të informuar do jemi në momentin kur ne do ulemi me një draft, qoftë të pjesës amnistisë fiskale, qoftë asaj penale, sepse duhet ta shohim të shkruar mirë në aktet ligjore dhe nënligjore gjithë të proces. Pozitiv, sipërmarrësi gjithmonë janë pozitiv. Sipërmarrësi gjithmonë janë entuziast. Po humbi entuziazmi, nuk besoj që performojnë mirë në treg. Dhe ne duhem ta shohim me pozitivitet që kjo duhet të japi një spunt të ekonomisë. Ne kemi parë një ekonomi e cila pati ngadalësim, që të gjithë e pranojmë, rënja ekonomike, rritjes ekonomike është një shenjë ngadalësimit. Kemi rënën 3% tani apo? Pikërisht. Kemi dhe një situatë tjetër të tërhequr. Të tërhequr nga viti 2018-2019 që ishte nënçmimi i mbiçmimi i lekut, që ndikoi shumë dhe në eksportet tona, ndikoi shumë edhe për sa i përket ushtrejtua lekut. Po. Dhe kaloi në një situatë jo të mirë për sipërmarrjen. Pra, duhet ta shohim pozitivitet që ky injektim i bërë mirë, pa prishur konkurencën e ndershme dhe pa cënuar ato parime bazë me cilat investitori i ndershëm ka performuar dhe të çin treg, unë besoj që kjo duhet japi një lloj spunto. Kështu që jemi të shqetësuar vetëm për faktin që duhet të dimë që modeli që do implementohet nga gjithë ky proces do të jetë një model i cili nuk cënon disa parime bazë. Si që thash dhe më parë, unë besoj që ka instrumenta për cilët dhe ne mendojmë që ne do t'ja propozojmë patjetër qeverisë, që një pjesë e kësaj e këtij likuiditeti që vjen, i cili është bërë edhe ndoshta në kurrizin e qytetarëve të ndershëm, ti kthehet në një formë qytetarëve. Kush mund të jenë format? Mund të jetë në formën e përgjegjësisë sociale. Pra, ti kthehet komunitetit në formën e investimit të një shkolle, një parku, e me radhë. Shkolla, sidomos do thoya. Unë them që duhet që t'investohet në arsim, pra një pjesë e kësaj gjëje t'investohet në arsim. Ju do thoni që patjetër ajo 5%, 3% sa do jetë shteti do ta çojë në arsim. Jo, ndoshta ka nevojë për të krijuar një 2-3 fonde, fondi për sa i përket arsimit dhe kjo pjesa t'i shkojë drejt për drejt i fondi. Pra, ka mënyra se si ne ta kthejmë në oportunitet dhe ta shohim pozitivitet. Zoti Civisi, çfarë nga ato që dëgjuat sot me zonën ministre dhe temi nga ato që keni parë dëgjuar në të shkurtërën, ka diçka ndryshe që ju bën ndryshoni mendim nga ajo intervista juaj vitit 2011? Mendim nuk ndryshoi, po ajo që më duket koha më e përshtatshme. Si thosh, edhe problemi është bërë më i madh, edhe nevoja për ta bërë këtë gjë është më akute dhe është pjesë e disa makroreformave të mëdha që ne po bëjmë. Unë do lidhja më shumë edhe me reformën në drejtësi dhe me disa reforma të tjera që të gjitha bashkë
po përpiqemi të bëjmë atë take-off-in, atë hapin e madh për të futur në një stad tjetër. Dhe pavarësisht se gjithmonë edhe këtu përmend që ka një problem morali çdo amnisti fiskale, sepse shumë njerëz që kanë qenë korrekt, kanë qenë formal, kanë qenë të ndershëm, edhe mund të izoluohen, thonë ku vajti korrektesa ime, kur tjetri që çfarë ka bërë tani bëhet baraz me mua, po mendoj që është moment që duhet ka përcyer, sepse po e pam amnistin fiskale. Besoj zoti Sevici, po flas në shembull tuaj dhe timin, besoj edhe të tjerë në tavolinë, që jemi taksa pagues të rregullt, ne nuk kemi paguar taksat në mënyrë të rregullt sepse kemi pasur frikë nga të paktën deri tani. Po thjesht kemi paguar se më mendoj që kjo është rruga më e drejtë. Dhe besoj që ne e kalojmë më kollaj këtë lloj gapi. Kjo është kategoria që mund preket edhe është normale. Po besoj që kjo kategori e ka përcen më shpejt. Nëse amnistia fiskale do bëhet e qartë që do ndikojë, po që mos abuzohet më në rritjen ekonomike, në rritjen e punësimit, dhe nuk do ketë më abuzime, besoj që ashtu siç qeveria bën një falje, se amnistia është një falje nga një gjë, edhe kjo kategori njerëzve të ndershëm mund të bëjnë një falje, qoftë dhe morale, për këtë pjesë. Por duhen gjitha garancitë e transparente. Ditën e nesërme kemi të gjithë barabartë. Nuk është as gjuhë shtrigash, as përfitim politik, as goditje ndaj disave, po është në të mirën e zhvillimit ekonomik dhe sidomos nevojën tonë urgjente që kemi për të shtuar kapitalet dhe financimet që të marri ritmin e dur ekonomia. Mateo, kam shumë ti mbetesh më skeptik unë tavolinë. Shikom, fatkeqësisht të kaluara dëshmon që duhet të kesh një farë skepticizmi, gjithsesi. Çështja është që ka 3 pika për mendimin tim që duhet të nënvizojmë. E para është që nevoja për të bërë një amnisti dëshmon falimentimin e strukturave aktuale për të mbajtur në kontroll situatën e tatimeve të taksave dhe të ekonomisë. E dyta, kryerja e një amnistie nuk kupton një përqendrim të lartë nga ana e administratës shtetërore në përgjithësi, por edhe të institucioneve të tjera mbështetëse. Elementi i tretë nuk duhet të ketë ato që shpeshherë kemi vënë në Shqipëri, elemente që lidhen me selektivitetin, me anshmërinë politike e kështu me radhë. Pra, nëse bëhet një falje, nëse kështu duam të quajmë, kjo duhet të jetë e përgjithshme. Por gjithë çështja është që duke marrë parasysh se si kanë shkuar gjërat deri tani, të imagjinosh një Shqipëri tjetër, një ditë më pas, është një ëndër e bukur. Një kaq, pelin të ëndër e bukur. Zonë Ministre, do doja edhe një vlerësim tuaj për komendet e kolegëve në tavolinë, po shumë interesante ajo që thot Shkodra, i cili mundohet të shojë të nesërmen. Pra, ku këto para mund të orientohen në sensin pozitiv për shoqërinë, që të ndjejnë përfitim dhe ata që thot me drejtësi vici, cilët deri sot kanë qenë taksapagues të rregullt dhe themi mos ta shohin si favorizim të atyre që deri deri kanë abuzuar. Pra shumë rëndësishme si mund të përfitojë shoqëria nga kjo gjë. Jo thjesht ekonomia, efekti ekonomik sigurisht do jetë i ndjeshëm pasi të futen shumë para në treg, në lojë, në ekonomi, në biznes. Por si mund ta ndjetë shoqëria, pasi ju jeni forcë majtë, qendrës majtë. Pra, le të themi juristë taksat sepse doni shtoni kohezionin social. Pra, si mund të shtohet ky kohezion social nga kjo masë shumë e fortë fiskale dhe penale, do thoya. Përgjigjja do të jetë tek tavanet buxhetare për 3 ministri kryesore, të cilat përcaktojnë në fakt edhe objektivat e qeverisjes për rritjen e investimeve. Arsimi, shëndetësia, infrastruktura. Në raport me arsimin dhe një kënd shumë i duhur nga ana juaj, këtu jemi në të njëjtën linjë. Synimi i qeverisë shqiptare është të shkojë në 4% të GDP-s, të produktit brendshëm brut. Sot jemi më pak dhe sigurisht ky synim do të duhet realizohet në momentin që ndodhen dhe këto të ardhura dhe përqindja do të jetë absolutisht e argumentuar dhe me vlerësta monetare. Ndërkohë, shëndetësia, jemi nën 3% të produktit brendshëm bruto, nën mesatare, me shumë objektiva për të përmirësuar edhe më shumë se ç'është përmirësuar si infrastruktura dhe cilësia e shërbimit. Asnjëherë nuk është mjaftueshëm në shëndetësi dhe ne e parashikojmë edhe sot
pavarësisht se jemi akoma të paprekur, po gjithë rajoni ka një sensitivitet ndaj asaj që po ndodh dhe duhet përgatitemi gjithmonë për shpenzime shtesë për të ardhur në ndihmë edhe në kohë emergjencash. Dhe jemi në 2.9%. Dhe objektivi në shëndetësi është të shkojë në nivele për te 3% të synojë 4%. Këto janë objektive qeveria shqiptare nuk i ka lançuar sot, që po bën amnistin. Ka lançuar që në politikat, në praktikat dhe në politikat disa vjeçare që në mandatin e parë qeverisës. Në raport me infrastrukturën, sigurisht, infrastruktura sot është një nga buxhetet kryesore në të gjithë le të themi zërat e buxhetor, me të drejtë, sepse gjithë infrastruktura, jo vetëm ajo rrugore, por edhe ndërlidhja që bëhet nëpërmjet porteve, aeroporteve, hekurudhave, të cilat janë projekte konkrete për qeverinë shqiptare, do të mundësoj një ndërlidhje më të mirë, një mundësi për biznesin për të mos operuar vetëm në Tiranë Durrës, po për të shkuar aty ku burimet dhe natyrore dhe humane janë dhe ekzistojnë, dhe në këtë mënyrë të ketë një shpërndarje edhe të mundësisë për të bërë biznes, dhe biznesi të ndjejë dhe frymëmarrje në aspekt me konkurrueshmërinë në një diapazon gjeografik më të gjerë. Prandaj, të tre këto objektive janë të synuara dhe janë të vendosura në strategjinë e qeverisë shqiptare. Sigurisht, ne do të realizojmë atë edhe pa amnistin, me hapa të caktuar, dhe nuk është synim në vetvete vetëm rritja e produktit brendshëm bruto nëpërmjet kësaj, sepse nuk është ky synimi. Megjithatë, sigurisht që pritet. Ndërkohë, më lëni të theksoj që produkti i brendshëm bruto ose ekonomia shqiptare vitin e kaluar vërtet u rrit 9%, vetëm në tremëjorin e fundit, në tremëjorin e tretë u rrit me 3.8%, mos të harrojmë 6 muajorin e parë, i cili nuk ishte një 6 muaj i lehtë në kontekstin e krizës politike, mos harrojmë dhe 3 muajorin e fundit me tërmetin. Dhe megjithatë, 2.9% për një rritje ekonomike të një vendi nuk është për të mos u vlerësuar. Patjetër, por mos harroni. Dhe synojmë 4%. Okej, ju e dini më mirë se unë që duhet synoni mbi 5% në mënyrë që ta ndjejnë gjithë. Të paktën edhe për të ulur diferencën me vendet e rajonit. Zoti Ministri, ju falenderoj shumë që ishte me mua sot, pasi kjo është një temë që besoj nuk është e parë që do të do kemi dhe raste të tjera, besoj kur të kemi dhe draftin, por që realisht në këtë vend, nëse të bëhet një amnisti le të bëhet, por duhet vi një moment që të jemi vërtet të gjithë të barabartë para ligjit. Unë kuptoj që amnistia është një, si e tha profesor Civici, një mbyllje syri, ajo që ne nuk duam, besoj jemi gjithë dakord këtu, që ajo të kthehet në një shkelje syri. Anila Denaj, falenderoj që ishte me mua sot. Falenderoj Mateo Spaun nga Universiteti i Luaras, falenderoj Adrian Civici nga Universiteti Mesatar dhe Arben Shkodër, profesues të biznesit prodhues shqiptar. RealStory kthehet sërish nesër në orën 20. Deri atëherë nga Sokol Ballës, natë mirë. Faleminderit. Synimi i kësaj amnistie nuk është të amnistoj të gjithë paranë që është në ekonomi. Këtë më duhet ta theksoj dhe ta ritheksoj. Lidhet me një objektiv për të filluar, siç e thatë dhe ju, siç e ka thënë Zoti Kryeministër, një vit zero për të lënë mbrapa një plagë informalitetit dhe evazionit 30 vjeçar. Kjo amnesti ka një afat të caktuar kohe. Sa do të jetë ky afat i caktuar sigurisht? Ky afat nuk mund të jetë i gjatë, sikurse dhe lançimi i kësaj pakete nuk do të jetë i vonuar. Unë them që do mbyllet syri sepse duhet futet para në ekonomi. Duhet ndërtuar mirë institucioni, duhet forcuar dhe pastaj jemi gati për të vendosur një amnisti me rregulla të qarta. Që një amnisti të ketë sukses, duhet ketë një shkallë të lartë vullnetarizmi të njerëzve që përpiqen të pastrojnë kapitalet ose asetet. Dhe vullnetarizmi vjen nga garancia dhe nga siguria. Unë nuk besoj që ne kemi shumë sipërmarrës të cilët bëjnë evazion fiskal. Por natyrisht që kemi shumë sipërmarrës të cilët janë në vështirësi sot për të aksesuar në financë. Nuk mund t'i lejmë sipërmarrësit që të marrin fajde tek pjesa kriminale. Evazioni është një gangren shumë e madhe e ekonomisë shqiptare, e jetës sociale dhe e konkurrueshmërisë. Dhe është e vërtet që nuk është një barazi dhe paritet kur vjen diskutimi tek një amnisti në raport me biznesin, po të ta lëmë këtë disproporcionalitet që ekziston sot midis informalitetit dhe biznesit ndeshëm në një konkurrencë jo të ndeshme përsëri të vazhdojë.